se keni ardhur në takimin ton të së martës. Jemi drejt për së drejti në Top Channel me një studio magjike me një atmosferë të mrekullueshme. Faleminderit. Faleminderit shumë. Mirëmbrëma opinionistëve, Orin e Bija e Arbër Ajdari dhe një pjesë të ish-banorëve që na janë bashkuar sonte. Wow, Meri, një look i ri. Tashmë pra verën. Çfarë se pas ka bërë Dubai, Meri. Dhe me thëmë, ca njerëz shkojnë në vënde të ngrota për të nëzirë, Merit i skuqen flokët. Bashk me pranverën. Me gjitha të, ka raste kur pranvera sjell gjëra të bukura, si për shembull në rastin e Digitalbit, të cilët... Në rastin e 20 vjetorit dhe kësaj stine të re, sjellin ulje çmimesh deri në 40%, ku paketat 12 mujore, familjare dhe premium e kanë Big Brother VIP, dy kanalet 24 orë në 24 të përfshirë. Kështu që vizitoni pikat e shitjes fizike në Shqipëri dhe në Kosovë ose në digital.al. Faleminderit dhe puthje për ju të Digitalbit që na ndihni me kaq pasion gjithmonë dhe për këtë ju falenderojmë shumë. Ka raste kur pranvera vjen me lule, me flok ndryshe, me ofertat bukura, ka dhe raste kur pranvera vjen me përplasje të forta, të cilat shkojnë deri në kapje fizike, bëjnë të anullohet një televotim dhe bëjnë që brenda asaj shtëpie në vetëm 48 orë të shkojnë më shumë se sa një zarf. Njëri prej cilëve ishte Izi, një vendim i cili Big Brother do të marë sonte dhe që lidhet me atë që ndodhi me Sarës dhe Franceskës, një nga ngjarjet më të komentuara të këtyre 52 ditëve që ndrimi brenda shtëpisë. Dhe jo vetëm ai, sot do të kemi mundësinë të flasim edhe për vendimin që vllai i madh do të marri për shkeljen që Juli bëri për lojën e buxhetit, për ju që e keni ndjekur, e keni parë se si një mision i fshehtë që ju dha Eglës dhe Heidit u prish nga Juli, duke i lënë buxhetin e shtëpisë me vetëm 10%, dhe po ashtu ka një ndarje që duket sikur është ndarje definitive mes Heidit dhe Romeos, një çift që syt na i kishin marr, po paka shumë edhe zemrat. Pse u ndan ata? Do ta diskutojmë në vazhdim të këtij episodi. Mirpo, një tjetër ngjarje po aq e pazakont dhe këto besoj ndodhin vetëm në Shqipëri, ishte ajo e banorit më të ri të së shtunës, dy banor të rinë hynë të shtunën, Jetmiri dhe Liam Osmani, i cili do të hynë historinë e vllajit të madh, ashtu siç është komentuar edhe nga mediat për tej Adriatikut, si banori me qëndrimin më të shkurtër në një shtëpi të Big Brotherit ndonjëherë. Ai erdhi për të nisur një lojë e cila, siç edhe u komentua në rrjet, do të ishte e ndryshme, energjike e tjera me radhë, mirë po qëndrimi zgjati shumë pak, sepse forcat e policisë erdhën në shtëpinë e vllajit të madh për ta arrestuar. Shohim pak klipin dhe më pas kthehemi dhe komentojmë shkurtimisht. Po hecër burzën brama. Unë jam Liane dhe ti je njeriu më i rëndësishëm që ke dalë të më të mpresësh. Brama, je. Liami është në shiqmen. Do ishte gjëja më perfekte, më ideale që unë të ktheja në Shqipëri. Për prindrit e mi, unë do të kaloj 24 orë me ta asgjë tjetër vetëm, se të gjitha që i kam bërë, jam deri këtu, s'kam nevojë fare për asgjë tjetër. Këtë shans po e përdor për të kthyer në Shqipëri, të marr ato lekët që isha ato Zoti. Kjo është MC Escher, është arkitekti i parë që ka zhvilluar pjesën e dimensionit optik. Noi në fund erdhi dikush që mund të flasim, mund të çoroditet edhe gjithë shtëpia. Kjo është një dorë për ta rrotulluar krahun siç do doja. Kjo ka simbolin e jetës, si zhvillohet jeta dhe çfarë përjeton në jetë.
Gjinor, Liami, sot paradite, është shoqëruar nga institucioni policisë së shtetit për veprime të mëtejshme procedurale në lidhje me një vendim të prokurorisë të Tiranës që e ka dënuar shtetasi Liam Osmani, i cili në përmjet mashtrimit ka përvecuar 17 bileta turistike për në Gjermani dhe nuk ka kryer pagesat për kapse. Nga ky moment, Liami nuk është më banor i Big Brother VIP 3. Super dia, gjau. Që gjë vogël se gjë madhe. Erdhi policia këtu për 17 bileta udhëtimi. Po gjëna pse duhet të ishte interesante. Ky quhet dështim apo? Po, dështim është një fjalë e madhe, nuk mund ta quaj. Po kanë bërë policia për bërë reklam tani se kuptoj. I kanë shkatërruar komplet imazhin, e kanë bërë një dëm shumë të madh. Po prindrit e tij, po familjarët e tij, po njerëzit që kanë në Gjermani. Gjithë të mirë dhe kërë që doli, ishte nice, kështu, i shoqërushëm. Po po që është modern, po nuk u mrave një ofmashëm. Ishte i gatshëm për fërkim, për plasje, mendoj që ishte të loja agresive. Ai di vetë punët e tij, por tani të ndërmarrësh një hap si ky, të futesh në një program të tillë, kur ke probleme të tilla, më duket. Po të gjendet një karakter i ngjashëm që në kufin të normales ka dhe anomali, do ishte perfekte. Siç në rastin konkret nuk e di pse më dha këtë. Domethënë të fillonte një Super Big Brother, po siç e thon çetam gjëna. Nuk di çfarë emri t'i vë kësaj, ngjarja është komentuar edhe mbrëm në Top Story-n e Grida Dumës, ku Orin e Bia ishte prezente, shumë e vështirë për të komentuar edhe nga instanca shtetërore, po aq e vështirë edhe për të komentuar sepse nga gazetar apo njerëz të drejtësisë, sepse realisht është një ngjarje e çuditshme në kufi të qesharakes, do thoja unë, kur thon pastaj kapi policia, në fakt e kapi Big Brother, i e futi aty brenda. Është vërtet. Është vërtet, është një ngjarje e pazakont. Shqyqyr që hyrin Big Brother që të kishë mundësi ta kapnin. Dhe uroj që Liami të zhjith sa më shtetë problemet e ti me drejtsin, e pash pak të panevojshëm numrin e madhë të njerëzve që mbritën këtu, sepse personi dhe nuk akuzoheshe për ndonjë vepër të rëndë penale me rrezikshmëri të lartë, por ja po Bigu e Boga dhe këtë punë, shërbega dhe që të kapen njerëz dhe t'ja bëj pak punën më të lehtë organeve kompetente. Uroj që t'i zgjidhë sa më shpejt edhe t'i rikthehet jetës si gjithë njerëzit normal. Di vetëm të them që ky program televiziv nga sezoni në sezon na gjen të papërgatitur për atë se çfarë ndodh brenda. Për hir të së vërtetës, ndonjëherë jemi dhe çfarë mund të ndodhë më. Po me sa duket, kur themi që ky është një Big Brother i paparashikueshëm, edhe prej kësaj që sa po ndodhi ditën e diel. Do doja gjithashtu të thoja që çështja sido që vazhdon të jetë në instancë gjyqësorit, dhe që me sa duket ekziston një mundësi që Liami të dalë paq nga kjo histori për shkak të gjithë meseles që u diskutua mbrëm në Top Story, dhe nëse ndodh, shtetasi Gjerman Liam Osmani mund të jetë i lirë dhe nuk i dihet mund të jetë në Big Brother. Kështu që e lëm me një lloj reticence këtë punë, e lëm me 3 pika në fund. Ka informacion nga jashtë. Bukurim, do të shkojmë tani në shtëpi. Mirë mbrëma banor! Mirë mbrëma! Mirë mbrëma, mirë se ju gjej. Mund të uleni, mund të rehatoheni, si që keni vënë re në nisje të programeve, shpesh ju thras mirë mbrëma yje, nuk do doja t'ju thrisja yje sot. E dini çfarë, 52 ditë qëndrimi aty brenda, e kemi folur shpesh, çështjen e fjalëve që përdorni, mënyrën se si debatoni me njëri tjetrin, qasjen që keni ndaj njëri tjetrit, dhe pavarësisht fjalëve që kanë ardhur nga kjo studio, qoftë prej meje, qoftë prej opinionistëve, ka një lloj menefregizmi i cili tregohet nga ajo se si juve, pavarësisht gjërave që ju thuhen,
vazhdoni të bashkëveproni me njëri tjetrin. Është një lloj vulgariteti që për hir të së vërtetës nuk e di nëse ju takon edhe vet juve. Unë e kuptoj që keni parë Big Brother në të shkuarën dhe mendoni se kështu fitohet Big Brother, por po ja u them sincerisht, nuk fitohet Big Brother kështu. Big Brother fitohet duke e jetuar ata experience me të gjithë gjën e saj dhe duke qenë vetja, jo duke kopjuar dikë apo diçka nga e shkuara e këtij fenomeni televiziv. Thënë kjo, do doja shumë të ndaleshim në kryefjalën e këtyre ditve që ka qenë një përplasje mes dy vajzave të shtëpisë, Sarës dhe Franceskës. Një përplasje e cila nisi siç ka nisur thuajse çdo debat aty brenda me akuza vulgare karshi njëra tjetrës dhe ka përfunduar me një veprim i cili është mund të konsiderohet të paktën kështu, mund të konsiderohet nga shumë i dhunshëm. Shohim pa klipin dhe e komentojmë. Duhet më uhej që të roba kanë 2 muaj aty. 2 muaj muaj ato, duhet më jam kanë qimë kanë arë. Jena të jetu me zhullet. Shife ku jam. Jam në përtok, Sara. Po, ale të vali gjashu, ale në gjërat në përtok. Nuk mbyllet më se janë shumë. Ok, pa të gjërat në përtok. Ale në gjërat në përtok. Ke varset këtu, vari. Ke falim dhe. Ke ven atje. Unë po të nimoj, ti thëm po të qoj. Po mos i le këtu, kajq. Thanks. Se malë, se me po të zhullë sa është letë. Thanks. Zhullë Zhulc, zhulc e vetë. Franceska, ti zhulc tani që ike? Po, ku i le gjërat në përto? Po ku ka më zhulc se ti që je tu eq ec me çorape tani këtu po? Ok, la e flokun para se me thëm zhulca, se ke ca të rrime këtu. Ti ajo të rrime në brek për dit, po he të ndej. Ku është një të mbrek qdo dit? Ha, strego mu thërime në ftyr. Qa thërë, qa përë, mos më brek mu me dorë. Doli nga lavanderia dhe u shkëmbi me bardhin këtu dhe tha zhulse. Kur u ktheva i thash un fal thë gjë zhulse, po pse? Po sepse ti vesh të gjitha brek për ditë dhe kaloj në ofendime. E ke flokun me thërime, nuk e kam me thërime, mos ke merak. Po, slash. Po, un na çdo mëngjes. Mban goja e zhulse. Të mban goja e erë. Një ratë si e ke flokun. Ti si e ke flokun, shi. Kam të gjithë. Ha. Pse je xheloze? Pse je xheloze? Po brek të mia ku i ke pa. Pse je xheloze? Ku i ke pa brek të mia? Çdo ditë. Doja me u fut mbanjë me të, dhe unë doja të shkoja me të në nominim. Për fjalët që tha sepse du ta nxjerr nga shtëpia se është shumë tendencioze. Unë jam në nominim, o idiote! Ajo ose zdel nga këtu sot për atë që tha. Aty rri se po dridhen për shpirt vllajt, aty rri. Çfarë ndodhi në sinë çfarë ndodhi? Ti mos më shtyn mua. Çfarë më shtyn? Më shtyn mua me fund banjo, idiote. Ignorante, debile. A ka thënë më të poshtë se ti ignorante? Do më ofut më mua. Kush je ti ignorante? Kush je ti që më shtyn mua? Hajde, hajde, po shroh, idiote. Më shtyn banjo. Më shtyn. Me vetë çfarë do të më bëj aty me çumë? Me nominim me nominim. Ti s'ja ku të pa në fytyrë me mua, ne po çumë nominim. Ajo vajzë të vitë më futët mu në atë mënyrë me zorë edhe unë të jetoj gjithë të ditë me atë në shpi. Dhe kur doli nga dera, e hapi derën, më pa aty dhe më ka shty. Unë thjesht kam qënë duke rëndu të dera, se kam qënë duke prit që të hapë. Futëmi të dyja në banjo, ja japë kënaqësinë dhe dalë me kokën ti me lajtë nga kjo shpi se kam problem fare nëse jam për të dalë. Po të vi tjetra me vrapë, me agresion dhe të tentoj të më futët mu me zorë në banjo, që të pres nga jo, që të pres. Manjake, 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 zhuse, manjake, ignorante. Mos më prek me do. Ti ke probleme, ti ke probleme me të morë. Idiot. Ti s'ke gojnë me folë me mu. Kam, idiote. Ka ma gojnë me folë. Ti s'ke gojnë me folë me mu, zhuse. Kokëm kokë. Zhuse, zhuse, idiote. Zhuse, idiote. Tregonu, hajde.
Më ndoqi mrapa dhe ja përplaset e unë kërkes dhjon. Ti shut up se zdi qa flet. Ti nuk di qa flet, ti shut up. Ti mos fol me mu Bardi. Se ti a i që shtynat e me i bët të veprime skandaloze dhe keftyr që më delë më përpara. Ajo e rrima më qut në banjo dhe ti a i që rri aty si qofte dhe më tregu mund dhe bur. Të vizor nga vetja. Të dua në mi me mua, se dua të të nxjerrun. Nuk ke fytyrë ti të më dalësh mu përballë si njeri dhe të më thosh mu hajde futi me lavanderi. Erdhe me lavanderi. Shqipëris që fytyrë ke ti, dalu, dalu. Ke marrë ju si ta ka rri aty, dhe rri aty, dhe rri aty dhe gëzon. Erdhe me ta ka mirë ti me femër, ti je për të gështyrë. Poshtër. I kam thënë njërë tjetër, në qofë se ofendon, do ta tregoj se sa vlen kjo para lekve, apo jo, ja thash. E shtyu për ta hap dhe unë e mbylla dhe ja vunë Chelsea. Ata ju përditi, hajde diltha. Sa hap derën për të dalë jashtë, ajo hidhet për të futë mrena dhe unë e shtyu. Tani që të bëje në ato momente? Të lejet mu hitë të sipër? Po që të ndike ti me hyrë, thash me tjetër në banjo atje, po e tjo më la, du me da një për një. Po ku e diti që është një për një, po me qenë për jashtim të dyja, po le dërë, po që le ku e le vërdia jo të këtu se kumëtoj, po e që ka këta më një. U qmena me këta. Banor, Big Brother nuk ju paremron më. Televotimi anullohet. Flasim të martën. Bravo. Bravo. Manjake, luhatje humori. Si që dhe e dini, për para se të hynit në shtëpi, ju jeni njohur me regullat e vllajt ma, të cilat ishin të qarta për faktin se nuk lejohen në mënyrë kategorike që dy njerëz të hynë një herazi në tualet. Dhe nuk keni se si të hamënsoni se çfarë ndodh mbas asaj. Nëse doni që të fitoni këtë lojë, duke qenë se jeni njerëz të ekranit, njerëz që vini nga fusha të artit dhe të kulturës, bëhuni pak më original, gjeni fjalë më të mira se sa ato që dëgjuam dhe që dëgjojmë vazhdimisht prej jush në këto 52 ditë qëndrimi dhe fitojeni këtë Big Brother duke ngritur disi nivelin e asaj që bëni brënda shtëpisë. Është shumë e thjesht ta fitosh Big Brotherin kështu, por nuk do të quhej më Big Brother. Me siguri do ishte një format i ngjashëm, por nuk do të ishte Big Brother. Dhe nuk do të ishte ky që meriton emra si ju aty brënda. Do doja disa komente që vinë nga ata që nuk janë në fakt protagonistët e ngjarjes. Egla, po e nis me ty. Unë nuk isha asistuar, si që pa dhe në për imazhet, në asnjë moment në dhomën e grimit ku ka ndodhur ngjarja. Sigurisht që jam pak e shokuar nga graviteti i fizikitetit të dy vajzave, i mbërritjes deri në atë përplasje. Sigurisht që do doja mos të kishte ndodhur, jo nga kjo shtëpi të paktën, jo nga dy vajza kaq të reja. Unë kam biseduar me Sarën këto ditë duke i ndëjtur pak afër në impulsitetin e saj. Ajo njëherë mori vendimin për të dalë, pastaj folëm, pastaj dhe ja ku është sot për të pritur gjykimin e vllajt madh apo edhe të publikut. Nuk do doja ti kisha parë ato pamje me thënë drejtën Ledion. Isha munduar të ndaloja Sarën kur i dëgjova vajzat të debatonin në afër kuzhinës ku po gatuaja, nuk më dëgjoj, as Bardin nuk e kishte dëgjuar, as njerëzit që kam afër në këtë shtëpi, nuk e ndaloj dot asgjë. Për të mbërritur aty ku mbërriti dhe e kishte menduar mirë atë gjë. Jetë mirë? Pamjet flasim vetë. Nuk di si ta komentoj më shumë këtë. Nduket pak e tepërt kjo morali që bën ti, Egla, se ti e njëna dhunuset sistematike brënda kësa shpia, dhe duhet
të shkosh pak lart, kështu në kuptimin e gjithë gjës, se kam asistuar sot që ti ke bërë agresion ndaj meje, ke bërë agresion ndaj vajzave, i ke quar të gjitha, nuk ti si ta, do me thënë që të bësh ti moral në këtë pik, se ishte shumë e bukur kjo pjesa që e rënd, faleminderit për mendimin, sa e rënd ishte, sa ndodhi, kur ti e personi që e bën të vazhdimisht. Romeo? Unë edhe Bardin edhe Sarën, një kam shumë miq, por i bashkohem mendimit tuaj që te ky Big Brother ne duhet të jemi original dhe është një gjë që unë kam thënë që nga dita një këtu, sepse këtu kanë ardhur vetëm me kopje. Por impulsiviteti i Sarës e shtiu që ta bënte atë veprim dhe nëse do ishte që të futeshim gjithë në banjo, hajde se po futemi tani dyshe dyshe e mbyllim javës tjetër. Inisa, dëgjova pak orë më përpara. Ti ke kërkuar dikujt tjetër këtë gjë në shtëpi? Na dëgjojmë pak letë. Ju gjithë ja keni kërkuar një tjetër. Po letë thoj. Po, po e kam. Rastin e tuaj. Po nuk e kemi bërë. Çka me? Çka janë si e keni bërë? Rastin e tualetit, po. Po. Sot ishte një ditë. Ne flasim. Si gjithë tjerat, po me sa duket Tekla nuk ishte zgjuar si gjithë ditët e tjera dhe jo, mos ta kalojmë tek Egla, se shiko, unë e kuptoj, unë e kuptoj. Shiko, po, ne kemi drejtuar. Juve kapeni tërkohës me këtë. Jo, po është shkak pasoj. Jo, po kur e bën Egla, po ta bëj dhe unë. Jo, po kur e bën Inisa, ta bëj dhe unë. Kur ti... Nuk është çështja aty. Çështja është, juve pat një klip, pat rëndesën e atij klipi. Shumë. Dhe mbas rëndesës së atij klipi, edhe mbas përjetimit brënda shtëpise, okay, unë e kuptoj që e shikoni tani si film, po ju e keni jetuar, keni qenë aty drejt që e mori. Dhe të rish po prap mbas atij klipi dhe të përmendësh akoma tualeti, nuk e di se si më vjen. Shiko, dakord, ke shumë të drejtë, por në çaste të caktuara, rëmbimit edhe të detyron tua është ndonjë fjalë më tepër dhe ishte fjala më pak që ishte një ai rast. Kupto. Ai rast që edhe ne pam, por më lejo të them edhe një fjalë se po habitem se si po i quajnë Sarën dhe po e akuzojnë dhe këtë impulsivitetin apo moralin e tepruar të Eglës. Pas këtij klipi, unë po shikoj që shkaku ishte vetëm Francesca. Duke njohur, të dy, versionet, ne i kemi njohur të dy versionet nga të dy varsa, nga të dy vajza, por ta quash si dënoi gabim. Të dy gjithë ka kanë 4 ditë më përpara. 4 ditë më përpara. Minuta, mos flisni. Mos flisni në emrin tim. Mos flisni të gjithë një herë. Unë nuk jam me mos flisni në emrin tim, Roza, mos po në emrin tim. Po normal se i ka thënë tani ti me të gjithë në rrugë të marr. Ty edhe me të gjithë në rrugë të marr ja jetë në vetë Inisa. Roza, Roza, ju lutem qetësohuni. Jeni duke folur sërish në vorë. Po kuptoj që është kohë, që të diskutosh për çështje të tilla me ju, realisht është kohë. Ajo që më erdhi mirë, besoj mua si një pjesë të mirë të publikut, ishte fakti që Sara dhe Francesca u munduan që të flisnin me njëra tjetrën mbas kësaj dhe u munduan të merrnin përsipër atë që kishin bërë. Dhe uroj vërtet që ato që keni thënë aty t'i keni kuptuar dhe uroj vërtet që mbas kësaj, pavarësisht se çfarë vendos vllai i madh, të jeni më të mira jo për vllain e madh, jo për publikun që ju sheh, jo për familjen tuaj, të jeni më të mira për veten tuaj. Dëgjova dikë aty që thoshte që po pse, për çka kemi ardhur ne këtu të ndryshojmë botën? Dëgjoj, e di si ndryshohet bota. Nuk ndryshohet bota duke bërë gjeste të mëdhaja. Bota ndryshohet duke bërë gjëra të vogla çdo ditë, çdo minutë. Nëse ju mendoni se do ndryshoni botën me gjeste të mëdhaja, mjafton që në vend që dikujt t'i thuash plaç, i thuash shëndet, mjafton që kur dikush ka nevojë të dëgjojë ti nuk i flet sipër, mjafton që kur dikush bën një gabim t'i thuhet në mënyra të tjera se çfarë ka bërë gabim dhe bëhet bota më e mirë se kjo që është. Dhe juve në atë mikrobotën tuaj aty, po bëni ç'është e mundur të gjithë së bashku që ta bëni më të keqe se ç'mundeni ta bëni, se atë botën aty e krijoni ju. Të doja pak opinionet e Orit dhe Arbit. Ori, po e nis me ty. Absolutisht që jam e çuditur maksimalisht që mbas gjithë atyre diskutimeve që patëm të
të shtunën, mos zjasë shumë për të patur një incident si ky. Unë kam dëgjuar Sarën që absolutisht e ka patur të planifikuar këtë situatën dhe inatin e saj ndaj Franceskës për shkak të debateve dhe ofendimeve që Franceska i ka drejtuar dhe i kishte planin për të shkuar në tualet. Nuk e kuptoj pse ky plan u rrëzua nga vet ajo poshtë, edhe u trajtua kaq keq, edhe u realizua kaq keq nga vet Sara, pikërisht me qënë sa jo mendonte se duke hyrë në tualet, nisur ndoshta nga situata të shkuara, do të dilin në nominim. Që siç unë kam kuptuar deri tani në fakt Big Brother dhe vllai madh për çdo thyerje rregulli merr që të marrë një vendim, jo domosdoshmërisht është i njëjti si përcaktim. Eksakt, e thash më herët atë. Në varësi të rrethanave, se edhe në gjykat ka gjithmonë lehtësuese, ngarkuese e kështu me radhë. Është shumë e shëmtuar që shoh dy vajza që bien në këtë nivel, nuk bëj me të drejtë Franceskën. Absolutisht nuk më pëlqen fare që Franceska e lëshon gojën me gjitha vajzat brenda shtëpisë me terma ofenduese, që vetëm Franceska po dhe shumë vajza tjerë kemi diskutuar rast pas rasti, s'është mirë që për çdo prime ti numrojmë me radhë. Po absolutisht që gjesti Sarës që i shkoi tek tualeti, e mbajti derën me duar, e priti në një farë mënyrë në presion dhe ju shty brenda. Është konfrontim edhe është një farë arsye që do Franceska do e shtynte për dasë, çfarë do bënte? Jo, për krasa ka qenë fizike, u pa qartë edhe në pamje, Arbër. Po e pa evitueshme mendoj. Unë kam ndjekur situatën live, më pas në digital be kam rikthyer disa herë pas. E mira e digital apit. E OTT-s. Sigurisht që ishte një situatë e shëmtuar, duke filluar që nga përmendja e një historie shumë të vjetër që ne kemi diskutuar dhe këtu në studio që është ky diskutimi i mbathjeve. Pastaj sidomos kur bëhet fjalë nga një vajzë te një vajzë tjetër, pastaj diskutimi i Zhulit ishte një bisedë shumë e pakëndshme për mua. Por nuk justifikon faktin dhe përfshirjen e Sarës me një vrull për të shtyrë derën, për të ruajtur në derë. Ishte një kopje e shëmtuar e një situatë të ngjashme që ka ndodhur vjet, edhe pse nuk ka qenë pikërisht kështu, sepse vjet ishte një situatë ku personi i futi me dëshirë të tjerët brenda shtëpisë, dhe këtu i bie që në mënyrë të drejtë për drejtë të shkelen dy rregulla. E pari i konfliktimit fizik dhe i dyti i futjes brenda në tualetin e shtëpisë ku as nuk ka dhe kamera dhe nuk mund të krijosh një ide se çfarë janë duke bërë dy njerëz në tualet. Sqaroj, ka kamera në tualet, por janë kamera të cilat ne nuk i aksesojmë në mënyrë direkte, vetëm në raste kur ndodhin. Po. Por që është e shëmtuar, domethënë në këto 3 vite që jam ulur këtu, është e vështirë domethënë ta komentoj këtë situatë, është e turpshme, shikosh domethënë një vajzë e cila ruan tjetrat e dera dhe pastaj i hidhet. Ajo i kundërpërgjigjet duke shtyr, sepse normalisht kur shikon një njerëz që po të shtyn në hyrje të tualetit, nuk do rish ta shikosh në sy të drejtë drejtë, i thuash më shtyt çik më brenda. Domethënë është një situatë që uroj që të mos i shikoj më brenda shtëpisë, sepse jo vetëm që uroj, mendoj që asnjë person nga publiku nuk do doje që të shikojë situata të tilla, nuk i ngre as nivelin e banorëve që janë brenda shtëpisë. Nuk mendoj që i bën as ta fitojnë Big Brotherin, as të fitojnë pik tek publiku. Janë thjesht situata të shëmtuara, aq më tepër që në mënyrë të vazhdueshme nga kjo studio, të martën, të shtunën, kemi diskutuar, kemi kritikuar, kemi ngritur disa herë vëmendjen për të mos shkuar te ky konfrontim fizik për cilin Sara e bëri dje. Sara, më fal. Po. Na mbim brekët Oledion në studio, nisa me brek, vazhdoj me brek. Atëherë, Ledion, faleminderit që më dhe fjalën, po prisja. Në fakt, prita edhe një video ku momentin që Franceska ka nxjerr valixhet e mia tek dera, pa pasur asnjë konflikt me mua, dhe pas të vetëm ai Ledion, të lutem, a mundesh ti kërkosh Franceskës me gjithë mirësjellje të mos më ndërpresi? Okej. Patjetër. Do kesh dhe ti kohën tënde. Të dyja do flasim. Disa ditë përpara, Franceska, ndërkohë që unë kam qenë në gjumë, ka shkuar tek Bardhi dhe pa asnjë arsye më të vogël, Bardhi mund t'ua tregoj dhe vetë, ka përdorur fjalë nga më të ultat dhe më të pistat, të cilat unë nuk dua ti përmend. Të lutem, Sara, mikrofoni yt është i kapur në një në një vend që bën fësh tërkos. Po. Jo, mund ta kapësh te kjo e krahut edhe ja, ke pjesa e krahut, ashtu. Që të dëgjojmë qartë sepse bën fësh tërkos. Okej, po thoja.
E gjithë gjëja të pak të nga ana ime, sepse unë nuk e di ashtë dukur ndaj Franceskës, kam pasur një marrëdhënie shumë neutrale, kam pasur një marrëdhënie shumë neutrale me të. E gjitha nisi diku tek 5 ditë më parë, kur unë isha në gjumë, dhe Franceska ishte konfliktuar me Bardhin, duke e quajtur je i paburr, sepse ti dallohesh nga niveli i femrës që ke në krah. Nuk e kam thënë atë gjë. Nuk e kam thënë atë gjë, mos gënje. E cila në shtëpi rri vetëm për historive me eksave. Të lutem do kesh kohën tënde Franceska sillu si zonjë ushqie. Të paktën mos gënje. Jo, nuk po gënje, nuk jam çmendur akoma të gënjej. Ka kamera. Mbasi ka pasur këtë konflikt me Bardhin, ka shkuar në lavanderi, ka marr valixhet e mia dhe i ka nxjerr tek dera. I kam shkuar afër dhe i kam thënë Franceska, nuk do të jap debatin që ti po kërkon, por po t'jap fjalën që njësoj si shpata konfliktin me Gabrielen dhe e dia çdo ditë përpara meje, po të them edhe ty. Ti do dalësh para meje dhe derën do ta mbyll unë. Nuk pata debat me të më kurr as edhe një ditë. Derisa pata një tjetër frikim tek kuzhina për diçka të cilën ajo aludoi dhe un prap nuk i dash debat, ama i thash Franceska, në rast edhe një herë tjetër më ofendon pa të rënë në qaf, do të tregoj se sa më vlen fytyra para çmimit. Franceska këtë gjë dhe në të njëjtën ditë janë futur në dhomën e rrëfimit dhe kanë bërë këtë pyetje. Stafi është shumë i ndërgjeshëm dhe po prisa që të ishte ajo video, por jo nuk e pas kemi futur. Janë futur në dhomën e rrëfimit dhe kanë thënë: "Vazhdon akoma rregulli që kur dy persona futen në tualet shkojnë në nominim?" Dhe më shtën po. Kur kam dalë e kam menduar nga i moment deri momentin kur ajo më ka quajtur zhulse këtë veprim. Atëre, për të sqaruar, si fillim, juve në dhomën e rrëfimit, natyrisht që mund të pyesin vllajën e madh për gjëra të këtij lloji. Dhe sigurisht që një nga rregullat, siç edhe e dini që përpara, që madje edhe kur jemi takuar bashkë me secilin prej jush, një nga rregullat që unë ja u kam thënë edhe me gojë, pavarësisht se ka qenë rregullore, kam thënë nuk lejohet hyrja e dy njerëzve njëkohësisht në tualet. Dënimi, njëri prej dënimeve, është dalja në nominim. Po po të rikujtoj edhe një herë, rasti i cituar nga ty, i edicionit të vjetshëm të Big Brother, bëhet fjalë për hyrjen e Luizit me vullnet të plot të personazheve të tjera. Nuk është marrim dikë, e shtym në banjo, edhe ajte dalin në nominim. Pra nëse ti, Sara, do të ishe shumë me zonja të psikologjisje Franceskën dhe ti thoje zemra do hym të dy në banjo, prisje ti pastaj se çfarë do merrte vëllai i madh si vendim, a do ishte nominim, a do ishte përjashtim e tjera me radhë. Kështu që kjo nuk ka lidhje me atë që ka ndodhur vjet, në asnjë moment. Për ta përmbyllur Letion, duke qenë se kjo është shkelje e rregullave, unë kam kërkuar ndjesë në momentin që ne jemi mbledhur të gjithë në living dhe kur është përmendur publiku, të cilin unë realisht fatkeqësisht nuk e mendova kur kam bërë këtë veprim i cili ishte edhe i planifikuar, por kishte edhe impulsivitet brenda. Kam bërë një ndjesë publike për këtë gjë, sepse harrova pikërisht atë publik të cilin e falenderova në dhomën e rrëfimit që më kishin mbajtur në shtëpi. Po, e kemi ndjekur. Diçka tjetër është edhe kjo, të cilën e kam menduar. Në rast se kjo është shkelje e rregullave që unë kam bërë, një ndër rregullat në kontratë, të cilën ne kemi shumë të qartë, është ndalohet fyerja, ofendimi dhe denigrimi i tjetrit. Gjithashtu ndalohet informacioni nga. Po kjo është diçka që juve e keni bërë të ndërsjellët, Sara. Jo, nuk është se Franceska ty të ka thënë një ton me fjalë dhe ti nuk e ke kthyer përgjigje dhe ke ndjenjur ta presësh. Dhe janë 4-5 persona të cilët janë dëshmitarë që unë nuk i kam kthyer ofendime. Po paralelisht me ato 4-5 persona janë edhe 100 kamera, janë edhe miliona shqiptarë që ju shohin 24 orë në 24. Kujdes mikrofoni kur ajo ofendon, siç thuhet, kur bëhet një informacion nga jashtë. Nuk kam dhënë informacion. Thuhet kujdes mikrofoni. Siç bëhet. Edhe një herë, Sara, nuk thuhet kujdes mikrofoni kur njëri prej jush me ndërgjegje të plot përdor një sharje, ofendim X apo Y. Kujdes mikrofoni është një shprehje që përdoret sa herë që ju jepni informacion nga jashtë, jepni mesazhe të qarta politike apo gjëra të ngjashme si këto. Nëse ju keni zgjedhur që ta jetoni atë eksperiencë duke fyer njëri tjetrin, në të ndërsjellët, se nuk është se e bën njëri dhe ju të tjerët jeni ëngjëj. Kam edhe një pyetje të fundit, Ledion. Patjetër. Kur kjo vajza rastet i ka të përsëritura me shumë banor dhe unë e paralajmëroj që do bëj një veprim në rast se kjo vazhdon.
Po? Nuk i kam raste të përsëritura, mos e shumë kur kjo vajz diskutohet për ofendime të rënda që bën, nuk kam bërë ofendime të rënda. Për ofendime të rënda aty jeni diskutuar mos eksagjerojmë. 80% e shtëpisë jeni diskutuar për ofendime të rënda. Ti vetë ke ofenduar rënd Ilnisën. Ke ofenduar rënd pjesë të tjera të shtëpisë? Po, po për t'i rënë në qafa. Po për t'ju përgjigjur, o Sara, për t'ju përgjigjur, se kështu fillon kjo punë. Ishte shkak pasoj tu aty. Po, unë e kuptoj, çfarë bën. Agresioni Sara në momentin që kundër përgjigjet është agresion. Eksakt. Pra nuk ekziston agresioni vetëm kur dikush të provokojë. Sepse me këtë lloj ritmi i bie që juve nuk do flisnit me njëri tjetrin, se njëri ngre zërin, tjetri do thot një fjalë më shumë. Po, unë e kuptoj, domethënë ç'a po mundohet të thot Sara, atë të njëjtën gjë, jo thash e kuptoj. Të njëjtën gjë që bëri edhe 2-3 orë në një afat kohor pasi ndodhi gjëja, që u mundua ta manipulonte situatën duke thënë që unë nuk e kam prekur, ajo doli dhe më shtyu. Për mua ishte shumë e qartë. Ti e prite, në momentin që ajo hapi derën, ti e shtyve, dhe ky është konfrontim fizik. Çfarë do thotë që në momentin që ty një njeri të shan apo të ofendon, ti shkoj rreth? Çfarë i bodi për shkak? Dhe ne nga këtu do të themi shumë mirë bërë që e rrafe. Se po e kuptoj tani. Se konfrontimin fizik po flasim tu. Shkove dhe e preke. Okej, okay, okej. Okay. Nuk e kam prekur Franceskën në asnjë lloj momenti ka. Po, e ke prekur Franceskën si se ke prekur. Shkove dhe e shtyve Franceskën si se shtyve. Okej, okay, Sara, të lutem. Sara, të lutem, e ja pak me mua në dhomën e rrëfimit. E ja pak me mua në dhomën e rrëfimit, të lutem. Nuk mund të flas un pjesën time? Rike, mbaj vendin tënd se nuk isha as prezente. Po të pash më ishte dhomë rrëfimit që e ka pe nga krau. Pse se pranon? Mbaj vendin tënd. Ka kamera gjithsesi. Okay. Mbaj vendin tënd, Rike. E ke kapur nga krau dy herë dhe e ke shkuar nga fundi. Rike. Për këtë. Pjesa e parë s'ka dalë. Nuk po pjesën për më përpara, për këtë. Po, në dion. Më dëgjon? Po, tani të dëgjoj, po të dëgjoj shumë ulët. Ja do rregullohet me një herë. Okej. Okay. Është momenti që ne të presim vendimin e vllajt madh. Unë në fakt edhe përpara vendimit të vllajt të madh isha duke të thirrur Ledion, por nuk më dëgjove. Faleminderit. Vllai i madh, pasi ka analizuar situatën e ndodhur me Sarës dhe Franceskës, njofton se përpjekja e Sarës për të hyrë me forcë në ambientet e tualetit, duke i penguar me forcë daljen Franceskës, është absolutisht indaluar. Për këtë arsye, vllai i madh njofton se ka vendosur të përjashtoj përfundimisht nga gara banoren Sara Gjordin. Okay. Sara në këto momente duhet të lërë shtëpin. Sara, personalisht, mua më vjen shumë keq që ti del nga kjo garë në këtë mënyrë. A mundem të them diçka për para? Pa tjetër, mundesh të thuash diçka dhe mundesh gjithashtu të takosh banorët në basit të futesh. Si të duash ti, është zgjedhja jote. Doja të thoja diçka. Unë kam kërkuar vetëm një nder këti formatit, të cilit i kam dhënë shumë, si nga historit, apo edhe se sa jam investuar emocionalisht. Kam kërkuar vetëm diçka nga ju, të cilët ju nuk ma respektuat, dhe nuk e kuptoj pse. Kam kërkuar ditën e hënë, orët e para të mëngjesit, që unë të dalë vetë, pa vendimin e vllajt madh, mora përsipër edhe penalitetin që vjen me këtë dalje, dhe ju nuk ma respektuat. Personalisht e gjej thyese këtë gjë, sepse më tha që do ju kthej përgjigje dhe ju nuk më kthyet. Sara, por edhe një herë. Edhe një herë. Është totalisht. Duhet të dish diçka, sepse unë e kuptoj që ti je shumë interesante kur vjen puna për të luajtur me fjalët. Po e kam kërkuar dhe kërkesa, kërkesa për të dalë, nga show bëhet vetëm në Prime. Dhe ne e sqarojmë vetëm në Prime. Njësoj siç ndodhi me Fationin, njësoj si që kanë, kur bëhet fjalë për lënje vullnetare të garës, pa. Jo kur bëhet fjalë për lënje, në rastin të në Sara,
ti nuk mund të hedhësh gurin dhe të fshehësh dorën. Sepse ti nuk mund të bësh atë që bëre dhe unë po zgjedh të dal vetë tani se jam e ndershme. Jo, sepse unë djeva në faj dhe unë djeva kesh dhe dhja si fillim, si fillim, unë të presë në studio sepse kam shumë dëshirë të flasim nga afër dhe pastaj e diskutojmë një çik më gjatë këtë punë. Po personalisht, po ta them dhe një herë, më vjen realisht keqë që ti del nga vlla i madh në këtë mënyrë, do doja shumë të ishte historia ndryshe. Unë nuk do doja të kthesha në living, por nëse janë duke më dëgjuar, do doja të kdera vetëm Meritonin edhe Bardhin. Okay, ata janë duke të dëgjuar, kështu që nëse ashtu Meritoni dhe Bardhi të presin tek dera e kuqe. Faleminderit ty Sara. Dëgjoni. Okay. Ate ke shohim Sarën që lë shtëpinë e vllajt madh, shkojmë pak në living. Francesca. Vllai madh gjithashtu të paralajmëron ty dhe pjesën tjetër të banorëve që të jenë të kujdesshëm me mënyrën se si qaseni me njëri tjetrin. Nuk ka një shkelje në kuptimin e shiko, tani, me thënë të drejtën, Francesca, ti e shikon klipin, nëse ti do isha ashtu në jetën reale, besoj se do jetoje vetëm në një pyll, se nuk besoj se jeton njëri me një njëri që të thot 24 ofendime në 24 sekonda. Ledion, të lutem nëse mund të më lejoj të them vetëm dy fjalë, ajo nuk ka... Nuk është ky rasti i parë, Francesca. Nuk ka, unë me Sarën kisha disa ditë që debatoja dhe disa ditë që kishim konfrontime, kjo nuk kishte fillimi i debatit, ishte pjesa e fundit. Realisht më vjen shumë keq që gjërat shkuan ashtu siç shkuan. Nuk është në edukatën apo etiketën time këto gjëra. Realisht ndihem shumë keq për sjelljen dhe gjithashtu dhe për faktin që Sara doli sepse nuk meritonte të dilte në këtë mënyrë dhe ndihem absolutisht keq si për Bardhin dhe si për Sarën dhe nuk janë gjëra të bukura për t'u parë. Izolimi bën të veten, debatet konstante bën të vetat. E di që nuk jam e para në këtë shtëpi që kam përdor fjalë të palejushme, por duhet të isha e fundit, kaq. Ori? Ka vetëm një kuriozitet kam unë, meqense edhe e theve që si e para që i përdor tilla fjalë. Dhe patjetër që në çdo prime kemi diskutuar gjitha fjalët që janë përdorur aty brenda u bëm si kopshi pa drek. Të lutem, a mund ta di pse etiketën e kujton vetëm në prime? Thash, nuk është e tolerueshme, nuk është e tolerueshme. Jo, një sekond, nuk është e tolerueshme dhe unë se kam në edukatën time dhe në etiketën time dhe në prime dhe në mëngjes dhe në drek dhe në dark, me këtë do të jem dhe këtë do të kem përballë. Po tani fatkeqësisht Ori ka edhe këto raste kur ti je në shtëpi me njerëz që përdorin këtë lloj mënyrë qasje. Po jo Francesca, të lutem mos kraso njerëzit që nuk i ke zgjedhur, i ke nga gjaku. Patjetër. Se aty është tjetër limit dhe tjetër raport dhe tjetër marrëdhënie. Nuk po e justifikoj vetën në asnjë mënyrë. Jo, po justifikon se kur thua që nuk është në etiketën time. Një sekond, kur thua nuk është në etiketën time, ndërkohë një shqiptar të shef ty para 5 minutash në një klip
se cila është etiketa jote, duke si po tallesh. Jo, jo, nuk është e justifikueshme. Thuaj, kam kaluar një limit, ju kërkoj ndjes, kaq. Patjetër, po, mos na ofendo. Te po them, jo, jo, ja thashë dhe Sars, i kërkova dhe Sars ndjes për fjalët që i thash. Pra se etiketën po ju a shohim gjithë. Jo, jo, unë ja kam kërkuar ndjes. Jo, jo, nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Sara, është në studio. Unë, Francesca, ndjej të them që në secilin rast, ajo që ndodhi Besarën, unë nis nga ty. Jo, tjetër unis, gjë, po unis nga ty. Jo, jo, unis atë mbrëmje. Unis nga ty, Francesca, nuk mund t'i thuash dikujt, nuk mund t'i thuash dikujt ato fjalë që ti i thua. Kishe disa ditë që Sara më binte në fytyrë, më goditi me bryl, etjera, etjera. Dakord, nuk isha nëse ti, nëse ti thuaj që është okej ti thuash dikujt ato fjalë që ti i thua. Nuk është okej, nuk e justifikoj fare, nuk është okej. Puna jote, unë uroj që realisht të kesh nxjerr një mësim nga kjo, sepse dikush pësoi për shkak të kësaj. Bardhi, je okay? Okay, po të lë pak të marrësh veten, ndërkohë më ndërprisni lidhjen me shtëpinë. Kështu që e kemi në studio zonja dhe zotrinj Sara Gjordeni. Si të jehëm. Po si të jesh, pra si të jesh. Shumë keq. Nga këthem. Këtej. Oke. Okay. Oh, e mërim. Dijo, këtë lojën më mban Big Brotheri me zorë. Asi herë. Këtu në e kësë jel. Ma kur e kam përmëndër prasë. Po ja, saj për përmëndë. Mun kam kërkuar të dalë vetë Ledion, po s'më kanë lënë ata. Para sa ishte arbër tre javësh, tu më kam kërkuar. Po këtë përgjigje më kthyen, do të të kthejmë përgjigje. Dhe nuk më erdhi përgjigje kurrë. Se kuptoj, nuk e di kë ke takuar para se të hysh aty në shtëpi. Mhm. Asnjë. Jo, po se kuptoj, pse duhet që të shkosh deri aty? Okay. Dhe, se, tani ti, okay, je vajzë impulsive, por në përgjithësi je dukur si vajzë racionale, në përgjithësi flasë, se natyrisht se cili për... A, mos më nxirë një atë, atë. Atë kemi tani, të të nxirë, këtë të nxirë, atë kemi. E ka për Bardhi, në, që të sinohemi. Unë e di që të gjithë ju këtu keni diçka për të thënë, qoftë edhe Ori me Arbrin, qoftë ti Ledion, por përveç konkurentëve që janë këtu, asnjë tjetër nuk e di se çfarë ndodh aty brenda dhe se çfarë ndjen aty brenda. Se sa shumë më tepër amplifikohen emocionet. Në rast se në rast se ti je impulsiv jashtë, dihet që aty brenda je 100 herë më shumë impulsiv. Diçka tjetër që kam thënë sot ka qenë amor bardh. Diçka tjetër që kam thënë sot është që unë vërtet gabova një herë, po uroj të vlerësoheshin 30 herë të tjera që kisha kafshuar gjuhën me Francescën. Unë sot jam këtu në një farë mënyre për kurba, për të dhe një mësim... Arli, ti ke thëmë për shumë dhe që bëra gabim që kërkova të dalë. Sepse e Egla pati një moment që më shkundi, por jam e ndërgjesh për i vura të unazi në gjesh për para se të dilja, të që ka këtu, sepse doja t'i lija diçka timen për para se dilja. Ora, unë qaj halin e Bardhit, nuk qaj halin tëndë, se ti ke kamerën që e shofin Bardhin, Bardhi si doja bëj, ti e ke kërvati i thoja, okej, pra, s'del ti, ti shi punën tënda, unë shuf punën time. Se ti këto, ti me ndonë se Big Brother i është klipi, në faktja, 24 orë që ju shohim gjatë gjithë kohë. Ne kemi pasur gjithmonë një shaka me njëri tjetrin, por kemi folur vetëm një herë seriozisht për punën e daljes, edhe kemi lënë që njëri dhe lufton të për tjetrin më shumë kushdo që të ngjel të brënda. Ndërsa për pjesën e daljes time, besoj se ishte e dur, në mënyrë që edhe atyre që janë brënda, ose atyre që do vinë brënda, të jenë shumë të kontroluar, shumë më të frenuar, edhe arbër, nuk e manipulova situatën, thash kënë vështrimin tim, por në rrasët i të duk manipulim. Ok, di që nuk e asë. Shumë, a shumë u duk manipulim. Në fakt nuk ndo një komente mirë për mua që ka momenti i hyrjes. Nuk e ke gjuar ti. Ndo shta nuk i kam gjuar. Po ti e ke këtë problem që kur të vjen uji aty ku do ti... E kemi të gjithë nga fakt. Aji arbri, aji... Po që ti bësh tani se edhe komente për shumë që kanë qenë për ty pozitive, ti si ke gjuar. Qa të themon tani? Shua ka këpun? Në rritë më veshët. Kur ke pasur drejt, në mundin time të kam dhe në drejt. Kur ke pasur gabim, të kam kritikuar.
Se ne bashkë nuk njihemi apo jo? Jo, absolutisht, nuk njihemi, nuk kemi as natë personale, as ndonjë pëlqim gajar se nuk kemi rreth. Gjithsesi, mua më vjen keq që doli në këtë mënyrë. Do kisha dashur ta kontrolloje veten. Jo, nuk e kontrollova veten, sepse ka pas situata që më ka pëlqyer. Të paktën kam qenë nga të parë që kam besuar marrëdhënien tënde me Bardhin dhe i kam kërkuar dhe banorëve të tjerë që ta shihnin këtë gjë. Por që Big Brother i ka ca rregulla që janë edhe të forta, uroj që prej te të bëjnë mend të tjerët dhe më. Prandaj thash, nëse kam bërë diçka të mirë me hyrjen time, është ore, ti ke bërë shumë gjëra të mira. Ti bulla vet mund të vish edhe këtu. Ti ke shpikur shprehjen kape prime-in mor, jo, që do ngjeni në histori. Ej, të punën e prajnit, a e dini që e ka thënë gazi pse e ma latë mua? O, nuk e di, ne ty ta kemi faturuar, ne ty të rinte me të në të drejtën. E, kuptoj, kuptoj. Sara, unë mendoj që ti e vetëm 26 vjeç, edhe impulsivitetin tënd ke ko bol ta regulosh, ta menagjosh, ta ngresh, ta ullër si dhe duash ti. Kjo është një eksperiencë e bukur që besojt ka vlejtur edhe të shumë, e vetëm ja gjë që unë më ka bërë për shtypje nga dita e sot, me ishte pikërisht felje e ote që fëtyrën time nuk e shes për leg, dhe a i klipi në fakt nuk mendoj që ta realizoj që limi, kështu që vetëm të konsideroje për atë që ka ty të vlenë. E vërtet, diska tjetër që kam thënë ori dhe që dua ta përmbyll. Ti ke thënë shumë gjëra të bukura, në prajmi që shkoj, ke qënë e shkëlqyër në gjithë analiza që ke bërë. Unë kam thënë, në rast se, do futesha aty përënda herë në dytë, do futesha me gjithat mirat dhe gjith gabimet e mija. Unë isha aty plot gabime, dhe asnjëherë nuk e kam mohuar, dhe as nuk jam shitur si perfekte. Kam thënë, në rast se unë do shkoj 50 ditë, atëherë edhe me këtë karakter edhe në jetë deri këtu do shkoj. Kështu që nga sot, unë mora një leksion shumë të mirë që me impulsivitetin tim, deri në ditën e 52 mund atë arri. Jo, vetëm ti, po kushdo nëse priret nga impulsi, keq do ta ketë punën, tani disa gjëra që t'ja themi njëri tjetrit. Ne këtu do jemi. Bardhi, kur ti ishe shumë ngarkuar duke qarë tek bari, të tha që ti e nëna e fëmijëve të mi. Ti te krevati orë më vonë, i the gjithashtu që ti je babai i fëmijëve të mi, dhe a i tha të më kështë thënë në një herë këtë. Që kjo të regon që ti do të apresësh Bardhin jashtë? Sigurisht. Jo, ta di se më të ka shpëtuar gjë. O, shiko, dhe i në majtë ku jemi, do e marrin vesh? Jo, mërë nuk jam sa të samë. Ta sigurisht që do e pres jashtë. Unë nuk e di si e kam lënë aty, nuk e di se si do të vazhdoj rutinën e ditës pa u zhuar nga trastarën me rikës e ti e prishtë. Si fillim. Okej, dhe së dytin, ti e konfrontuar me, dhe ke pasur gjithashtu edhe afirmitete me të gjitha ty paka shumë, po kështë shikon si potencialisht fitues të Big Brother deri më tani. E di që diskutohet Julia dhe Romeo, po me daljen time mesajji është i qartë që fituesi nuk duhet jetë as agresiv, as të ngrej zërin, as të ndërmarë veprime cilat janë zituara, dhe të kundër të nune shofte këtë djali që është këtu në ekran, edhe unë urojë që fituesi këtë vit të vlerësohet për qetësinë, maturinë, edhe ato frena që më përpoqët dhe mi vendoste dhe mua, po unë se i kali vendosa ato dy plakat këtu edhe shkova ndosha atë që ishte shkruar. E ti sa ka që më ka ardhur, sepse do me thënë, okej që ti nuk kishe besim me një farë të drejte, sepse gjitha të poluani edhe keni një qëllim, po nuk kishe besim ke pjesat tjetër që thanë që shiko prit, po se bëj këtë Lediona, Ikla. Po, kur të tha Bardhi dhe ti the rria ty se pëndrejtë, sepse duke që ishte shumë ngarkuar dhe ti prap nuk e besove, aty thash atë drejt që e mori. A i ke dëgjuar në jesh prejnë të erën sytë? Shiko, nuk je e vetëmi. Unë e kuptoj. Unë e kuptoj. Dhe nuk prita në asë një moment që unë të hasësha me njerës të cilët përmëndin gjërat që më janë përmëndru mua së të ditë. Asë në moral, asë në karakter, asë si femër. I kam thënë Franceskës, ofendo lojën time. Më ofendo mua si lojtare. Ofendo ndoshta edhe disa t'i paret karakterit. Nuk e kam problem. Po mosu merë me gjëra personale. Por jo moral, karakter, nuk e ditë, shkosha t'i djalit dhe t'i thua është t'i paburë, sepse femra jote është e ullët, e ndyrë, e pisët, e tjerë, e tjerë, e tjerë.
ajo sigurisht për mua është e rëndë, njeriu akumulon. Ai veprimi i fundit ishte si pika që derdhi gotën. E drejtë. Kaq ishte. Unë jam shumë i keqardhur që ti nuk do të jesh më pjesë e asaj shtëpie. Për mendimin tim ke qenë një nga lojtarët më të forta të këtij edicioni dhe më vjen keq mua si shumë të tjerëve që po shohin Big Brotherin që nuk do e vazhdosh më rrugtimin tënd. Mirpo, do jesh salloneve televizive të Top Channel, do kesh mundësi ta shohësh, të flasësh edhe të serohesh më shumë. Tani të ftoj të ulesh aty afër Meri. Jo, o Meri. Bravo, boksiere, bravo. Të ka tutash, bravo. Okej, ndërkohë që do të shkojmë në shtëpi tani. Do t'u lexoj. Yje jam sërish me ju. Unë Bardi. Urdhra lexon. Sara tha që do të presi ty jashtë, që që ri pa merak. Ajo nuk ka merak se ka kamerat në bitu, po ti ri pa merak. Unë pa merak jam, për atë pjesë nuk merakuzëm as pak e një sorën, nuk ishte momenti duhur për Melona e shtëpin, meraku jam i vetëm është kjo, se në një moment apo tjetër njëni do të kështë të lënë shtëpin, sepse të ke fundin shpitona shkojmë. Do të lë të dëgjosh zërin për 10 sekonda, 10 sekonda, Sara. Shpirt! Nëse unë jam këtuar, sepse fituesi nuk duhet jetë agresiv, me zërin e lartë edhe në vrik dhe impulsiv, i kundër ti të gjitha këture gjërave jetë ti shpirt, dhe nëse ti nuk del fitues nga aty, nuk e di. Ti e fitues, je fitues, Bart. Okej, okej, okej. Të duam shumë. Faleminderit, faleminderit, du shumë për të mjashtë. Edhe unë të dushu. Nuk po koj se të këmë premtu që s'koj. Mos saj. Sot je bërë edhe... Mos fol, mo. Sot je bërë... Jo, ma, nuk të flasim ajo, po sot je bërë edhe si... Si bisha. E ke parasysh kur është ai momenti i fundit i bishës që kthehet në një princ. Sot je bërë fiks ashtu. Momenti kur prishet magjia. Atere yje, për të mbaruar këtë pjesë të parë, disi tosta, do thoshte Heidi Meriken, disi un po pezante, kështu? Po, un po pezante. Kalojmë të një moment pak më i lumtur edhe pak më, le themi, i bukur. Juftoj të vini me mua në dhomën e surprizave. E, shyqyr, shyqyr. Shyqyr, pra Erika, shyqyr. Atëre, miqtë e mi, nëse i keni bërë llogaritë mirë, ne jemi duke pritur festat e 7-8 marsit, pra festën e mësuesit dhe festën e gruas, por që këtu tek neherë pasere quhet edhe festa e nënës, kanë ngelur trashëgimi nga e shkuara. Kështu që Enzo Attini ju ka sjell dhurata nga koleksioni më i ri i bijuterive me super dizajne të punuara në mënyrë artizanale. Merrni secili pakon e dhuratës sipas emrit. Bijuteritë janë të personalizuara për secilin prej jush në pjesën e poshtme. Pra, bijuteritë janë të personalizuara, secili ka të shkruar diçka. Me rastin e ofertës së 7 marsit, përdor kodin BBV3 dhe përfitoni 50% ulje si dhe personalizim dhuratë. Ti gëzoni, ti gëzoni. Ti gëzoni, ti gëzoni. Brënda, shu shu, shu nga brënda. Wow, Mimra! BBV3! Oh, e kërë një bërë! Unë e kam rëzë gëllët. Shumë i bukur. Në mëra mua. Sa kjë! Shumë, shumë i bukur. Mimra, vëtë të këndë, vëtë të këndë. Po
po zor që t'i japim durata vazhdimisht, sepse sa herë që i japim durata janë disi më të shefë të bëjtë. Okej. Okay. Ndullim lidhjen me shtëpinë. Sonte shumë për të diskutuar. Do të kemi gjithashtu një mënyrë të re të përzgjedhjes së liderit. Ju e dini, kanë qenë vetë banorët që e kanë përzgjedhur liderin e shtëpisë deri më tani, por sonte do të jeni pikërisht ju që vendosni se kush do të jetë lideri i shtëpisë, i cili më pas do të ketë një mision që do të ndryshojë dinamikat e lojës në ditët që do të vinë. Kështu që mezi po pres ta shoh se çfarë do të ndodhi me këtë gjë të re në Big Brother VIP. Ne rikthehemi pas pak çaste. Shëndroni aty. Rikthehemi edhe një herë bardhë, do duhet të falenderoja Vodafone, rrjetin më të vlerësuar dhe certifikuar nga disa institucione ndërkombëtare. Vodafone, rrjeti numër 1 në Shqipëri, kudo dhe gjithmonë me ne, mbështetës i Big Brother VIP 3. Lidhemi me shtëpinë. Hey, jam sërish me ju, dhe tani do duhet ju them që në fakt duket sikur nuk e keni kuptuar shumë rëndësinë të qenit lider në atë shtëpi, nuk e keni kushtuar rëndësi, as nuk e keni shfrytzuar siç duhet si post, ndaj vllai i madh ka menduar që sonte zgjedhja e liderit të bëhet ndryshe përmes një televotimi ku do të zgjedh vetëm publiku. Në këto çaste, hapim zyrtarisht televotimin. Vendosni juve nga shtëpia se kush duhet të jetë lider. A Silvi, se kishe bërë dhe fushat, Silvi. Më iku... Me zim blodha 13 vota, Ledion. Po çfarë, ata tim lidhje vota, flisni mbrapa kurrizit për ty ç'o shtonin. Të paktën ta bëjmë një herë siç duhet. Ja ti testonim sot, mendova që do ishte mirë ti testonim. Shiko, nuk e diet, Silvi, mund të bësh një thirrje tani për publikun nga shtëpia të votoj për ty. Po, absolutisht, votoni për mua. Besoj që i keni parë se çfarë kanë bërë me ofendime javën e kaluar. Këtë javë jemi vetëm me 10% buxhet dhe në qoftë se do ja jepni votën një personi që është super konfliktual, do ngordni për të ngrënë. Ja, pra ky është problemi që lideri nuk është vetëm për buxhetin. Lideri ka avantazhe në lojë, lideri ka mbarvajtjen e shtëpisë, lideri vendos dinamikat brenda asaj shtëpie, vendos për disa situata, mundohet të rregulloj disa komplikime brenda shtëpisë, është njësoj si krye familjare i shtëpisë, nuk është kaq e thjeshtë. Dhe siç thanë edhe disa aty brenda, jo morën se ti liderin e do vetëm për të pasur imunitet, nuk është kjo, nuk është kjo, ne shqiptarët mundohemi të thjeshtojmë gjën. Ti marrim më të mira pa marrë përsipër atë që duhet të bëjmë. Meqense ra fjala tek buxheti, një mision që vllai i madhi dha Eglës dhe Heidit u prish për shkak të Julit, i cili e la shtëpinë me 10% buxhet, duke u konfliktuar me disa banorë brenda asaj shtëpie, që na çon ndërkohë edhe pak tek ditët e para të qëndrimit në shtëpi të më të riut, Jetmirit. Shohim pak klipin dhe më pas e diskutojmë. Vllai i madhi ka dhënë një mision të fshet Eglës dhe Heidit për të fituar buxhetin e javës. Por ky mision u prish sepse Julia lexoi zarfin sheurazi në dhomën e rrëfimit pa marrë miratimin e vllait të madh. Për pasoi, misioni dështoi dhe ju do të keni vetëm 10% buxhet. Ja, o zot, 42 vjeç ka 20 vjet në televizion, vin gollaku, lexon zarfin këtu, futet aty. O zot, si të reagoj unë, ja, më thuaj ti. Që qyri që po sjellim qik vlera dhe po sjellim pak njerëz i lëk, e këtu po në këthet në... Që kjo? Po ja mu me nerva, si mos t'je me nerva, Allah, është buke gojës. Jo, thosha i tjetri mu betua për kokë të kalamaj, dhe thosha, o zot, i ma nivell e strade më balë. Po në qofë se tolerojnë këto gjëra me shkeli regulloresh, do në djerim tigri dhe luani, edhe me shkashënë. Që përdi? Po s'mu këthe mua me tonet larda, që se falirëve. Dhe atë vetëm në përpjet, dhe atë volumin me mua, më se bimë. Au, pse? Me mua më se bëja të gangu nëri. Luani, origina, njënë tjetërën. Më se bimë me mua. A i tjeti testosteron, fare analfabet, slip, dy fjallë.
Ti gjithmonë bësh pjesë e situatave, i them, ti je vetëm 28 vjeç, unë të fal, unë akoma s'e kam të thënë. Sepse ti punon me testosteron. Ti të duhet Juli dhe të rishe mos e but marrëdhënien që kemi me ta. Idiot komplet, idiot komplet, se po e mbështes edhe Romeo në cirkun e tij. Ti si gjëja sikur ka frik nga marrëdhënia ime me Julin, pse nuk i kthesh Julin? Po pse s'lufton vetëm me shpirtin e Julin? Ju kur doni ti bërtisni atit për zarfin. Me mua ç'keni, ç'a doni? Nëse do të vazhdoj kështu, mund do ta menaxhoj kontrolin e zërit edhe atë të mendjes. Jeni pa paranojë. Ma kthe me mua ti shpas, s'jam paranojë. Nuk kemi po qetësohu se po del ke. Jo, s'jam paranojë, jo mua. S'dua ta zgjas me ty se nuk po lidh mendjen. Lidh mendjen. Po lidh mendjen. Jo, për mi, i pa formua. Mangësi theksuara karakteriale. Argument bosh, paranoj të sëmu. Po bëjmë ta sot sfidën që po ja fusim me vrap të gjithë. Edhe po anashkalojnë rregullat e lojës. Edhe kush e di më se kemi rast ta fitojmë. Nektë, se ndonjëherë breshka. Jam me lëkurit. Jam me lëkurit. Po Lediona u shtrëhek për Julit, edhe kjo po më bën shumë përshtypje që u ndiku Lediona për Jetmirit. Kjo gjë do të thotë që Jetmiri ka bu lëvizje me ardhin e ti në shtëpi pa humbur kohë dhe shumë shpejt. Katër. Dy gjeneral e dy oficera. Ty atë misionit edhe ata dy tjertë. Që pasojnë top njëri tjetër, gjithë kosë. E kishte gjitha të debatet e Mia me Julin. Që e keni skem gjërë këtë që bërë Mia tjetër? Dhe në grupe, po qajnë, sundojnë, diskutojnë. Se një e mirë nga jashtë të gjithë. Pa pun do këtë tendencios të këto gosa që i ka po pikat forta me o kondërvy Romeo se Julit, pastaj këtë lodhen këto me debatu se këtë rrishen, është taj që vije i pari edhe debatuar me këta dy. Duke qënë se, shpirtra ton po qetësoheshi, ne po diskutonim në mënyrë shumë të qertë. Pa qësore, po. Ne po flisni, dje kemi kënduar 3 orë, kemi bërë performansë të bukur edhe për publiku. Ka ndodhur sot, pikërisht sot, Egla, Heidi, Romeo dhe Juli, duke parë që situata po ndryshonte, ata nuk po përfilleshin, dhe kur ata fillonin bashkëbisedonin aty me zëtë lartë njerëzit lartë po eshin, ata reaguon dhe kryon një skemë si kjo për të bërë një gjullurdi të madhe. Ashtu i ku spicat të vajzat. Jëmë të po një farë tendence, më futin lojnë për mes tërën. Unë kam mjërë në Big Brother, po s'kam mjërë në lojtë los, sepse në momentin që unë los, të tunde në muret e shpisë. Të tunde një. Që dhe ndoj që nga klipit vetëmi që kanë reaguar për dështimin e misionit që ju dha Eglës dhe Heidit nga Juli ishin Jetmiri dhe Ilnisa. Jetmir, si e ke parti këtë situatë dhe pse reagove aq fort kundër atyre që i quajnë, në fakt janë katër edhe janë ata që duket sikur deri më tani kanë qenë dy kampe të ndryshme, ti i ke bërë katër në një kamp? Ledion, shiko, unë erdha dhe bëra një sondazh të vogël me gjithë banorët. Dhe mu dukë se kur gjithë kishin njëti mendim. Mirë po asë njëri nuk e avancon të përpara mendimi. Dhe gjithë... mendimi ishte? Mendimi ishte që Juli me Romeo më bashkëpunoj në loj. Kanalin e tyre dhe kjo kanal në vetë. Dhe ata mbaroj unë. Po ti e the me gojën tënde, ti e pranove, ti the Juli krijon, unë e rrëzoj. A e the ti këtë, po si ishte në klip? Qa Lediona, vazhdojmë plutem se... Po, jo, Juli tha krijon, edhe unë tha ja rrëzoj. Kjo është një formë bashkëpunimi. Po, atë e thash për ty, për skemën tënde, se ti e dializuar, ja ustaj vjetër. Por e nuk e di për çfarë ke thënë, po mua s'e ke thënë. Dhe më justifikove, dhe më justifikove, duke thënë unë ju thash vetëm mos ngrini zërin, ndërkohë që ti s'ke thënë mos ngrini zërin, ke thënë gjithçish po thua tani. Po të dëgjoj. Mund të flisni të dy në një tempo, s'ka problem. Po po flisni të dy. Vazhdoni. A do të mbarosh? A do mbarosh apo? Jo, unë mbarova, nuk bëj. Okej, Ledion. Po. Jetmir. Po. Po çfarë do të thotë? Nuk mbarove pa thënë asgjë. Po tani letu a jap, se po shikoj që janë... Po ata mund të jenë dhe mund të bëjnë qëfar të duan, kur unë nuk jam i lidhur me ta, kur jam unë i lidhur me ta... E drejt, e drejt. E jap unë fjallën dhe e marë unë fjallën nëse duhet. Tani...
Se i shikon të dy pra, dhe me thënë, këtë se kuptova. Më lejoj një sekund, Ledion, tani. Këtu kjo është një provë. Jemi një shtëpi, jemi një komunitet. Një njeri në moshën e Julit që bën një akt të tillë dhe thot se unë duat kuptoj arsyem se e bëri, se se kam kuptuar ende dhe se kam marrë përgjigjen. Unë nxitova, thot, e bëra, duke sakrifikuar bukën e gojës së të gjithë banorëve të shtëpisë. Mi po diskutoje tani, kur tjetëri të cënon të buka e gojës, e kupton njeri u thot, oh... Po pra, po Juli ka thënë që unë e bëra pa dashje dhe ka zënë bedhe dhe fëmijët po, me idejnë që nuk ishte e që njërëzor. Erdi njërëzor i në shpirë, mis bota. I sekundë, Rarumio, ta një gjë. Musi mis bota, si ka thënë Francesca, ato që ka thënë tjo. Musi mis bota, bashkë në botë. O, Rarumio, të lukë, ta gjëmë që a në dimi ka. Po, jetë mirë? Pra, a nuk të duket pulset e një njeriu të papjekur. Nuk të duket justifikim nuk të duket justifikim i mjaftueshëm ky jetë mirë. Si, më fal. Ky i Julit, pra, ishte një gabim. O nuk është çështja e pranojmë apo jo gabimin, se gabimi ju amnistua, unë nuk vajta te Juli dhe ta kritikoja pse e bëre ti këtë. Po i thënë unë doja të kuptoja arsyet që është ty në Julin drejt këtij veprimi. Po s'ka arsye okay. Pra, pa dashje. Dhe po më falo të mbaroj. Po që, pa dashje pa të mbaroj. Po s'po jetu ja fut kot më burr. Po një pra, njeri kuptova jetë mirë, ti thua që pavarësisht se Juli pretendon se këtë gjë e ka bërë pa një agent të fshehur. Po, po truri, ti thua që për shkak të raporteve që ka aty brenda dhe duke folur edhe me grupin, duke thënë gjëra të llojit, ata të dy po ti lësh vetëm, nuk janë më asgjë dhe krijojmë ne një grup tjetër. Po truri, truri, Ledion. Automatikisht, truri, Ledion. Një dyshim duke thënë që Juli e ka bërë këtë me kast, që të krijonte një debat aty ku s'kishte pse të kishte debat. Apo jo? Jo. Këtu ka thënë. Nëse Juli nuk na jep një argument të arsyeshëm dhe të besueshëm përse e ka bërë këtë veprim, nuk e pranoj dot që logjika e një lojtari që është zgjedhur lider të bëjë një veprim të tillë nga nxitimi. Tani dy janë variantet. Ose është kokbosh, ose është delirant. Tani ato ta vendosi ai se Juli, Juli. Juli. Po. Si përgjigjesh Juli kësaj që thot jetë miri? Atëherë, me qënë se kishte vetëm dy variante, o delirant o kokbosh. E para, unë nuk jam lider, po jetë miri nga tronë termat dhe duhet të bëjnë. Shumë i përqyri publiku. A ka mundësia, a të dëgjova? Po, po, më dëgjova, po. Të lutëm. E drejt. Lider nuk jam, po jetë miri duhet të mësojmë disa terma se nuk i di. E para, e dyta, unë e kam dhënë arsyen time, po jetë miri zgjodhi shkodit, flinte në dhomë atje dhe nuk erdhi ta dëgjonte. Ja kam thënë gjithë banorëve të tjerë, thash pa dashje, zura dhe be, po s'kjo s'ka rëndësi për jetë mirin. Dhe e treta, më vjen shumë keq, jam kreti i zhgënjur nga një njeri që e pas ka fituar njëre këtë lojë, dhe ka arktu në ditën e 50, dhe duke bërë një sondaj në shtëpi, nga ka treguar që asë se ka kuptu fare Big Brotherin nga jashtë. Që do të thot, a i sështë sigur që ku ka ardhë dhe i është dashur një sondaj. Ky njeriu, ose është ignorant, ose është delirant, ose është një atakus i dobët i kësaj loje. Faleminderit. Me leje, me leje. Romeo! Me leje. Tani, ta hapim pistën. Hapet pista. Kemi jetë mirin për balë, qa bën jetë miri? Që shkon dhe vjell të këdhome rëfimit. Jo vjell. Kjo, ma dhe gjo. Është detyrimi lojës. Ma dhe gjo, po te përgjera që te për mua, Allah. Po mos kërdo të kemi vjell. Se është ku. Mos vjell, Allah. Ma dhe gjo. Po mi kërë në së odi. Pse s'i kuanë si? Po mi që parë pas. Pse s'i kuanë si? Një ati shëtua. Pse s'i kuanë? Vjell o vjell, vjell fjale. Kete për libra, kete të abjetarja. A i voli më të këshia. Dhe unë i them, jetë miri, se ngeni duke të rëndë. Një sekur zoti. Romeo, të dhoma e rëfimit flisni të gjithë. Po, dhe nuk kam folur në... Nuk vjell. Unë nuk dita kemë ofenduar i të këshia. Dhe ka ardhur ta takoj. Dhe unë duat i të më jetë miri, se më fletë me vete zëmra ime. Kam 52 ditë këtu. Kam 52 ditë këtu. O, jetë mirë. Jo, du të me falenderu për një gjë. Du të falenderu për një gjë. Ta falenderu për një gjë, edhe mbaroj e pas të. Du të falenderu jetë mirë për një gjë.
që ke ardhë nga jashtë, ky është informacion nga jashtë, ke ardhë direkt te dy më të fortit. Bravo, faleminderit për komplimentin. Jo, një sekond, një sekond. Do të marrim me ditë mos flas seri. Mos të flas seri. Mos të flas seri. Legion, a mund të flas? E shko çali i veri. A mund të flas është, po për të shërmuar atë gjë me A mund të sqaruar atë gjë në Julit. Jetmiri në fakt që kur ka ardhur ka ndenjur me Legion. Jo, jo, duket kë atakon. O Julit, duket kë atakon. O Julit, o Julit, me sa fitoi, me sa do ftoi edhe nga ajo që thotë Jetmiri, nuk dohet shumë të sulmoj se sa do të demaskoj. Demaskoj. Ora, a mund të flas? Demaskoj kjo ishte. A mund të flas? Pikpyetje. A mund të flas? Mund të flasësh pa nevojën për të bërtitur. Fale, po nuk po më dëgjoni, nuk kemi në krye me derra. Nuk po dëgjoni njerëj, unë nuk dua të Romeo, Romeo, sepse kam të dëgjojmë në momentin që flitet me qetësi, në momentin që ulen rastin. Jo, po te komunikoj, po është ditët. Është bashk bisedim. Po pra, si bashk bisedim sepse nuk dua ta shqetësoj Miss Botën. Tani, kur erdhi Miss Bota në spi, kur erdhi Miss Bota në spi, kush është Miss Bota? Dhe më thot, kush është Miss Bota? Në dhomën e fytit thot testosteroni. Tani ti je androlog çaj ti. Androlog je ti. Androlog çaj je mos fytin. Çaj di ke uzur na ime. Je androlog çaj në bisedë. Çaj je po. Jam fjalë që ti si në momentin që u shkoj e pyet. Nuk të bë fare. E pyet sinjeri, jet miri, ne pyet sinjeri çaj se pash një mërzit. A i më këthyre dhe i foli derës të gjoj dritarja. Unë do nëzje Luanin, do nëzje Masin. Mos të dalë në originu vla. Që të somë, zëmëra ime, se ke dite dytë. Êshtë dite 52 kjo, do nerva, zëmëra vogël. O zëmëra ime, që unë të taloj, unë shikoj në syrë. Shumë lartë. O shpi, po më shkoj në syrë, më zëmë, qa kjo? Të shkoj në syrë, më shkoj në syrë, më E, sa ku kemë, qa po të dojë sot? 120 ditë. Qa li veri. 120 ditë është të tonë. Okej, e kuptova. Egla. Ledion, dhe gjo, ta e qik të këne gocat që patëm këtë misionin, që ishte shumë i vështirë, dhe po e bëni me kaq shumë dëshirë dhe kënajsi dhe bashkëpunim dhe impenjim, sa që ne duhet ishim mërzitur, jo sa, dhe më thënë, një të qintën e asaj që është mërzitur jetë njëri. Po pra, dhe Jetmiri thot, me të drejtë, pse dreqin, këto gotat nuk u mërzitën, kjo të regon që janë grupë. Sepse ishte pra dashje se mërzitimet e meritoni. Pasi mbaroj gjë, ja, Juli tha, dhe shumë sinqerisht tha, e kam bërë pa dashje, jam kurios, tani që të bëjmë, koka e falu nuk pritas. Jo, dakor. Mos bëni zhurëm se po fusi energi të keqe në dhe ne gati të gjithë, si s'ka bërë makinë do njerë, një zëri, batëm irritime tona, një zëri, ram dakor, ta falim Julin. Jo, një zëri, sepse i njësa dhe jetë miri, nuk e pati, pra, pas në një ngritje zëri, thash, pas në një ngritje zëri. Jo, jo, unë e kam test të ndarë. Pati, po të lutëm, Romeo, tani më... Do, edhe një... Nuk quet biseda e fituar. Juli, u ishte shumë i sinqert në atë që thash. Tani, ideja është që neve në angeli shumë qefi që vllai i madh, për shembull, na dënoi të gjithve përveç dhe nuk pa impenjimin e Edit dhe timin në realizimin e lojës. Po, po për ato 30 minuta, pra, kjo ishte çështja, ne impenjimin tuaj e vlerësuam shumë, po në momentin që Juli shkon, lexon atë zarfin, dhe nuk e kuptoj se pse do duhet ta lexonte. Dhe prandaj kjo pikpyetja e ndonjërit aty brenda si në rastin e Jetmirit. Tani për çfarë? Në rastin e Inisës. Inisa, më trego ti a e shikon si Jetmiri këtë histori? Jo, seriozisht, po unë jam me Jetmirin këtu. Inisas diku është? Nuk diku ja. Nuk diku ja pozicionuar, nuk e diku ja se shikoj si mirë. Unë kam nevojë të marr një nga ju që keni nevojë për njëri tjetrin. E para. E para. Kjo lojë në këtu është komplet keq interpretuar, në komunikim, në ndjesi, në ndasi dhe në shumë gjëra tjera. Unë nuk e kuptoj pse këta i sulen tani e pam të gjithë që u bën palë njëri me tjetrin dhe ju sulën një banori që është më i riu mes nesh që është ndoshta në këto ditë ka shfaqur është përfaqur një sjellje jashtëzakonisht korrekte në mendim dhe në fjalë dhe pse është ndaluar të demaskosh apo të krijosh situata sot në mëngjes nuk ka qenë dilat na pasqyrojnë unë theve kam bë padashi këtu duar një duar syën e vërtetë
drejt, po, ose skupton shqip. Se mbase ke vite jashtë Shqipërisë, skupton shqip. Ose ti bëu urdhë me kam bër padashë, ti thua jam kok. Dua arsye në vërtet. Ça skupton? Po jam kok bosh do ta pranoj. Jo, jo me kok fjalë, po bosh ti. Kok bosh ti që skupton shqip. Tu nuk ore do të mesa duket. Do të rrupet e nda. Dhe në vishë tjetër dëgjoj. Ti delira. Dhe në betejën e djemve. Nuk ke komunikim. Nuk pranon komunikim. Julian. Po ç'a Julian? A ka mundësi të dëgjojmë Inisën? A mund ta bëj Inisën? Nuk mundet, nuk mundet. Po si e kuptoni këtë fjalën? Ti fole, Ilnisa heshti të dëgjoj. Dëgjoj dhe Romeon, dëgjoj dhe Eglën, dëgjoj dhe Jetmirin. Tani, në momentin që ajo flet, juve dër dër dër. A ka mundësi ta dëgjojmë çfarë po thot? Kështu bëhet në këtë shtëpi. Shikoj tani, un jam shumë dakord me gjithë shpam në klip Karshi Jetmirit dhe jam shumë kundra dhe më duket një situatë shumë e shëmtuar që vjen një banor i ri në shtëpi dhe këtu fillon një gard, Juli haron grupin, Romeo haron qëllimin dhe i kundërvjen këtij djali, pse, për çfarë? Kur ju kundërvura? Për çfarë çako e bë tani? Për çfarë? Si zgjidhet zona vetë? Për çfarë? Për çfarë? Tani sa po e bë? Do të thotë unë nuk kam nevojë për grupe. Unë nuk kam nevojë për grupe. Ti çoje deri në fund qëllimin tënd. Okej, do doja të dëgjoja pak. Do doja të dëgjoja pak Vesën. Po, s'kam nevojë për pozicionim. Pak audio për ndështisë, do doja të dëgjoja pak Vesën. E cila kishte bërë një analizë shumë interesante në dhomën e rrëfimit. Vesa, ti kishe bërë një analizë... A ka mundësi, e, digjo, po më lodhni. Vesa, kishe bërë një analizë shumë të lezeshme në dhomën e rrëfimit. Po, si pëmë që jam në këtë shtëpi, kom bo një analizë... Më pëlqen autoironia jote, sonte. A tjetër me sarkazë me kom fillu. Më pëlqen, uroj të shtohet në atë shtëpi. Pa tjetër, Jetmiri është një lojtar shumë i fort e kom potencu këta, edhe momentin që ka ardhë ka bo, ka ardhë me një frim shumë tre, edhe ka bosh gogja ndryshime, të janë njës të i kritiku Julin edhe Romeon saj përket zërit të lartë. Si Graciano. Jo, Graciano. Aman më Romeo, që akemi këtë Graciano, se nuk është më pjesë e shpisë, Romeo zgjohu. Graciano ka dalë, jeton në Tiranë. Nuk është më pjesë e Big Brother, Romeo. Graciano ka dalë, u bën disa javë. Të përshëndet nga studio. Graci! Po, Vesa, vazhdojnë. Lisi pufe. Dhe po thoja, ka artë të vajzat, më japë një mbështetje, ka dhonë këshilla shumë të mira, që nuk janë veçta dy në shpe, po duhet me ngritë edhe na zërin. Kur gjotë keqës ka. Sa i përket Julit, e kuptoj plotësisht që edhe ne kishim ujtë mi bo një gabim t'il, me hapë një zarf, veç pak, në mënyrë instiktive, në krejtve mundet me nëndodhë, por gabimi është që ku ke dalë prej dhomës rëfimit, e ke diskutu me Ledionën, që ka ke dasht me tregu një inteligencë, ose me tregu parashikusin, që me para pik misionit. Faleminderit. Kaç kisha. Faleminderit, Heidi. Ti e ke marrë me një lloj legjere eca, po kur e shikon të shfaqur kështu mbase dhe aq legjera nuk është situata. Jo, në fakt unë nuk e kam marrë aq legjere eca, sepse... Jo, gjatë asaj pjesës që misioni dështoi e tjera mëra, unë mundove ta kaloje me një lloj lehtësie, po themi kështu. Po, po, mundohem ta lehtësoj, por në fakt nuk e kam kalu dhe aq lehtësim, sepse unë shkova pas ta Julin e kapa vetë dhe isha shumë e acaruar. Por që kur të betohet një njëri të fëmijët, okej, okay, e ke po pa dashje dhe faktikisht unë ja thash, unë me Julin e kam personale, sepse a i erdi dhe më provokoj mua, duke thënë, ha, qa, kena emision edhe unë ngella, thash, po, keni qënë të kuzhina, po, po. Sa keq ditë të aktoroj, thash, mos në kapi. U mundova me jamush me njën, për pasaj doli që ishte totalisht bluff, që e dinte dhe faktikisht ngella. Por ç'a ti bëjmë? Ideja e Jetmirit që Romeo dhe Juli e bëjnë lojën bashkë, ndonjëherë duke u ndihmuar nga disa të tjerë, të duket e besueshme, të duket probabile, apo është jashtë kësaj bote? Jo, unë them që është jashtë kësaj bote, por nuk është se me majtë anën, por me vërtet, do me thënë, debati ka fillu me gjë serioze dhe i ka ngelë
dhe më thënë, ato po zjenë me vërte, e kanë problemin. Edhe tani, nëse ti duhet ta përdorni këtë gjë, nuk është. Po një debat. Tani unë nuk e kuptoj. Vetëm ti më thua pa dyshim. Unë nuk e kuptoj si fleti Nisa kur ju unë jeta në grup për radhë. No, nuk ka ditë kjo. Pastaj është dhe Nisa. Që skeci për kontraton në një pikë jemi lidhur që të tjerë në një pikë komplet tjetër në linjë tjetër. Reagu, kupton? Kush do të reagojë, Ska lidhje. Nisa, pse ti ke probleme me njerëzit, si për shembull Juli? Ska masi probleme me njerëzit. Unë me Julin fola vetë. Kështu që në këtë pi që do ishim vetë fola dhe me Romeo Glot, u acarun gjithë tjerët, futën mren, përdoren edhe pastaj kanë gojë me fol edhe për lojën e Romeos me Julin. Po i duan njëri tjetrit. Nisa shqetësohet, i duan njëri tjetrit. Kam një pyetje për Ledionën edhe disa nga të tjerët në shtëpi. Ledionë, a mendon se me ardhjen e Jetmirit pozitat e interpretuara nga vetë aty ju brenda, se ju nuk e dini se çfarë bëhet jashtë, pozitat e Romeos dhe Julit do të dobësohen? Ledion, ne kemi diskutuar disa herë dhe shpesh herë me banorët, kur bëhet një debat, pavarësisht kush është i përfshirë aty, gjithmonë përfundimi del Romeo dhe Juli. Dhe këtë e kemi diskutuar të gjithë dhe Julit ja kemi thënë, dhe Romeos në shpesh kur vjen në debat e themi çfarë do këtu. Këtë ja kanë thënë të gjithë, se Romeo në shikon në çdo situatë vjen edhe me duart mbrapa shikon çfarë po ndodh. Ndërsa për sa i përket Jetmirit, një sekond, lutem, unë nuk të ndërpreva. Jo pyetje, po replikoj. Meqense siç e tha dhe Jetmiri që unë kur erdha bëra një sondazh me gjithë banorët, edhe ne, kushdo që vjen nga jashtë, mundohemi që të flasim dhe ta dëgjojmë për të marrë sinjale, ndoshta çfarë të kuptojmë se ne nuk dim çfarë bëhet jashtë, e kupton? Pra përgjigje për pyetjen? Kemi mundur të unë kam mundur të marr që ato që ne dyshojmë këtu brenda diskutohet edhe aludohet edhe jashtë. Okej. Ajo që i kërkon ta Rike, nuk e di. Rike, kam të njëjtën pyetje edhe për ty. Atëre, unë dyshimin ke Romeo dhe ke Julia kam pas përpara se të vijë të mirë në fakt në këtë shtëpi, kam thënë te dhoma rëfimit që zihen ndonjëherë kot pa një zanafill serioze. Aha. Por në ditët e fundit ata vërtet janë duke u zirë dhe jam akoma në dyshime për këtë gjë. Për sa i përket Zarfin, unë Julit i besoj që e ka bërë padashë. Gabimi i tij ka qenë që çdo gjë i kënte Lediona dhe ja thot. Kuptoj, Roza? Nuk ka qenë ai. Ardhja e Jetmirit këtu për mua nuk është vetëm për të evidentuar lojën e Julit edhe të Romeos, sepse dje më bëri përshtypje që Jetmiri uli Franceskën dhe Sarën në living të sqaroheshin me njëra tjetrën, kështu që nuk e ka vetëm për të evidentuar këta të dy. Sidoqoftë jetë, edhe Juli dhe Romeo. Pyetja ishte tjetër, Roza, është e njëjta pyetje. Pra pyetja ishte me ardhjen e Jetmirit aty brenda, ajo që shpesh është interpretuar nga ju si dy polet e shtëpisë të drejtuara nga Romeo dhe Juli, a do të ketë një pol të tretë po apo jo? Mendoj se po, sepse Jetmiri vetë është lojtar i vjetër i kësaj lloj sfide, kësaj lloj gare. Pastaj Ledion, unë nuk shikoj dy pole këtu, sepse unë shoh shumë banor që janë individualista dhe kanë përplasjet e tyre personale me tjetrin e tjetrin, dhe ndërkohë kanë relata. Kanë relata normale, si me Julin, si me Romeo, ndërkohë i bien banorit me të cilin e kanë kundështar dhe shohin këndështrinë e tyre. Patjetër, nëse sezone të tjera kanë qenë në përgjithësi, përgjithmonë Julia, ky sezon i Big Brother gjithmonë e më shumë po duket si Black Mirror ku një prime nuk i ngjan tjetrit, kështu që për këtë jemi okay. Do doja pak edhe mendimin e Eriolës. Unë nga ana tjetër, pa edhur poshtë opinionet që than vajzat, unë mendoj, si që pa dhe këtu që dy polet pra Romeo dhe Juli do bëhen bashk për t'ju kundërvën Jetmirin. Si të besoj se janë ashtë të dobët, ke nevojë për njëri tjetrin. Jo, të besoj se janë ashtë të dobët, ke nevojë për njëri tjetrin. Me një pyetje. Jo, do e bëni derisa onë në largot njëri të djelen, ka pasur një diskutim në të shpinë. Problemi është Eriola që vetëm një fituen s'ka Big Brother, që gjithë po bën bashkë. Po, e sholojën me kolona unë. Janë dy kolona për balë, bjet njëra, vjen tjetëra, janë skema. Unë do doja të thoja se vllai i madh ka marrë një vendim për hapjen e Zarfit nga Juli, që
nuk e di se si mund të hapet një zarf që nuk të takon, megjithatë, vllai i madh më njofton se Juli do të dënohet me heqjen e cigareve dhe buxhetit personal për një kohë të pacaktuar. Që do të thotë Juli nuk ka as buxhet, as cigare dhe do të jetë kështu në mëshirën e të tjerëve, të cilët mund të zgjedhin që të ndajnë me të buxhetin ose cigaret gjithmonë nëse do të duan. Ai vetë për një periudhë të pacaktuar nuk do të ketë buxhet. Vetëm një pyetje për vllajën e madh, a lejohet që Juli të konsumojë nga gjërat që kanë, po, lejohesh që të marrësh nga ato gjërat që keni gjanë në kuzhinë Juli? Nga sponsorat. Faleminderit vllai i madh që më lejove të marr nga tjerët. Shuhesh kur nëse ata do ta japin Juli, jo me forcë. Kjo është pra, jo me forcë, jo siç hape zarfin. Duhet ja kërkosh, Lediona, a mund të më japësh një? Të lutem. Edhe ajo thot jo ose po, varet. Kjo është hera parë që në jetën time kam një vllat madh, gjithmonë ka pas një vllat vogël në shtëpi, kështu që jam i detyruar ta respektoj. Okej, okay, amasë shiko, ne kemi harruar i çika të shprehen ai cigare. Ama ai cigare. Shkojmë pak tek dhoma e surprizave, sepse kemi surpriza të gjithë, apo jo? Vllai i madh sonte ka vendosur që t'ju përkëdhel nga njëra dhuratë në tjetrën dhe për të gjithë juve që keni shumë flokë si në rastin e zonjave dhe zonjushave të shtëpisë, po edhe për djemt që kanë më pak, Edis BioCare ju sjell formulën më magjike prodhuar në Greqi, eliksirin dhe kombinimin fantastik për flokët dhe mirëmbajtjen e shëndetit të tyre. Për ndalimin e rënjes së flokut, produktet e Edis BioCare përshtaten për çdo gjini dhe çdo grup mosh, madje edhe për gratë shtatzëna, sepse janë biologjike. Edis BioCare për shëndetin e flokëve tuaj. Ti gëzoni. Wow. SPF 50. Suki, yeah, I know. Suki, suki. Që është kjo? Edis BioCare. Nëse janë dhe të mos këtë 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 Do doja tani vetëm zonja dhe zonjushat që të vinin me mua tek dhoma surprizave. Djemt jo. Atëre tek dhoma e surprizave, vajza, a kanë arritur apo jo? Ja, tek jeni. Ju kemi sjell kësaj radhe gjelozia, gold jewelry, simboli i finesës dhe luksit. Zgjidhni dhuratën perfekte për zonjën më të veçantë të jetën tuaj dhe përfitoni një zbritje deri në 30% me gjelozia gold jewelry. Ti gëzoni, goca. Dhe më në fund, unë thash fjallën jewelry, që është një fitore. Okej, okay, këthe uni në shtëpi. Okej, ndërkohë që vajzat merren me bijuterit dhe i provojnë, ai rrin mirë as i rrin mirë, unë do doja pak, nëse dëgjohem në shtëpi, të kisha Romeon. Wow. Shkojmë pak në Lidin, Romeo. Të lejë me zero të ashtu, të kam mashur. Romeo, më dëgjon? Po, të dëgjoj. Të lutem të vish me mua në dhomën e rrëfimit. Ja, të kam me ju. Po. Me ju që, me sa kuptuam nga kjo pasdite, nuk jeni në terma të mirë me njëri tjetrin, apo gabohem? Jo, nuk gabohesh. Jo, nuk gabohesh. Pra, mbas disa ditëve që keni kaluar duke
në një kuptim mos pasur besim ke njëri tjetri, apo jo? Po. Po. Në një moment sot te krevati, Romeo i ka thënë Heidit që nuk ka më besim të ajo. Po. Po. Pavarësisht se ti i ke thënë që të dua ty. Po. Okej. Okay. Shohim pak klipin dhe pastaj e komentojmë bashkë. Sostengono gli eroi, se il gioco si fa duro è da giocare. Beati loro poi, se scambiano le offese con il bene. Ti è un canvon re, cioè io ho distanzuar. Tanto te stosh. Cioè? La gente cosa, un giame noi, ti, non si che besinte un. Je serioze. Je serioze. Jam. Nuk është se kam një fakt. Nuk është se punë në fundit. Nuk të kam dalë ty, që për shembull. Dini jo, po se fakton dot. Po e din. Po fakt e s'kam. Po për qa ma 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 për. Po më vëzhgan. Jo. Ke dyshim e thot. Jo. Dhe zërët, ke dyshim e dit. Jo, dyshim, se t'ke dyshim e jo. Ndo t'i dhe t'martë në ndenju në Dark Bash, kemi të Fort, Mr. and Mrs. Smith, jo dhe paskrave gjitha, i pas kemi gjithë kunder. Vete në esme n'api prapë të më vetë, ti s'bën për mua sa bëjmë për ty. Në që i lëmë që i pa nevojshëm, gjirat janë thjesë, ama. Në pyët për lojnë, shpirt. Jo. Po. Pse të pys? Për lojnë. Për lojnë po të pys? Apo për ne? Po ti jemi mua. Po më bënd të dyshoj, më bënd të dyshoj me këtë gjërat. Edhe së vjen mi. Ti e ti. Jam e ti. Nëse mi bëm të biseta, atë po më ndonë për lojnë, s'po më ndonë për mua. Se unë njeri u që dua vëllaj, ti them, po më vëzhgojnë që të sërmosh. Atër ti po më vëzhgojnë që të mbrojsh. Rogi që me ndonë për lojën nëse të pyt qa ke ndryshu të mu sepse unë e ka menjen të lidhja e du që të thush du të djetë du të thush jo dhe rajo kështu kem qef jo se qa shu du shu se nuk mund tjetë edhe kjo jo kur unë ty të vëm plan pa gjithmonë në Në momentin që i riha prap, okej, okay, se oran prap, i riha prap nga hi që kjo që jam mërzido, s'ke vëmëndje, unë vetëm dhe ty e kam vëmëndje. Duke si ku ti do që... Du vëmëndje, du vëmëndje. E shoh në përpëlitje me Romeo, dhe kur një vajzë është në përpëlitje, në një histori dashurie, ta dish që nuk ka... Përpëlitje kjo? Po, është konfuze. Të në ku ka bova, vëllë. Ku kam gabuar? Dhe kjo që po bën ti krijon pasiguri tek një femër, tek ajo, sepse unë do e përçafoja me kaq. Unë kur ja them kështu moj bebushë, unë shpirt të drit më thotë jo këtë u serioz. Çfarë të bëj unë? Jo, fare. Po do në vase plaso. Spumën çesh ama. Nuk e shef që po mundohem me sistem... Të bëjtë si kur s'ka ndodur, të bëjtë si pra memoria. Të betojmë dalë tani, do të dalim. Jo. Du po pajtuaj don grindje, sepse ka ato fiksimet dhe urë. Të pajtojni. Kam frikë, ozo. Nga unë? Po. Gabim, sa shumë unohë me regullu, a i shumë bëjt dëme, dhe këshu është, ka, u thë i gjokë. Të regullur shumë, ma. U thë edhe është thë, ndodhë, këshu ka i qenë rizë. Në regullisë, ma. Ha, qënetë, i të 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 të
më mirë kështu, varet. Atëherë, kjo mund të jetë pak eksikletshme, sepse sido qoftë ka lidhje me ju të dy, me sa kuptoj dhe me sa kemi folur gjatë gjithë këtyre 52 ditëve për te i lojës. Mirë po, do doja të dija nga Heidi. Heidi, pse ka qenë kaq e vështirë këto ditët e fundit? Pse ka një mungesë besimi sipas teje? Shikale, Dion, unë... Dhe më thënë që kur u zoom herën e parë që ishte para jave, nuk e maj men me, dhe më thënë te ka jo pjesa butonit, aty mu Romeo me vunin o dyshim total. Edhe që atëherë, dhe më thënë, sa do unë i kam thënë që situata ishte shumë e cekët se aq, nuk orë se unë doja, dhe më thënë, me sulmu, me shku kundra, ke presur që janë sa gjëra që ndjene dhe ndjej, ka gjithë të ditë që unë ndjej që aji më... ka dyshime të mëdha unë, edhe faktikisht edhe ma ka thënë se thotë për shembull sa do unë që munohem me kalu këtë gjë, munohem me kalu, ti po ma rikthen, po unë nuk është se ja rikthej me që të ndjehet keq ai, apo thjesht du ta siguroj dhe ti them që shiko, nuk është kështu ose të flasim. Edhe prandaj e kam pyet, nuk është se e kam pyet me i bën ai dëm ose edhe kështu që kështu ndodhi, edhe unë, kur e ndjej që ai është larguar, nuk është se kam lyt me endë, është ashtu. Edhe doja vetëm shpjegime edhe kaq. Por... Ti gjithashtu në këto 28 orë të fundit, i ke thënë shumë shpesh që më duket si kur më vëzhgon. Po. Qarë do të thotë? Nuk do të thotë vëzhgim si që ka marë, për shemu, Romeo, shablon, vëzhgim me të pame. Vëzhgim është... Kur po të shikon lëvizjet ose don me pa nëse ti je me vërtet aty apo jo, dhe më thënë një njëri që ka dyshime tek një tjetër. Mm-hmm. Kët kam djerë. Faktikisht, a i më thotë gjithmonë mua nëse ke fakt ose ku e ke pa, unë thjesht e ndjej që është ndryshe. Edhe pys, edhe kaq. Nuk është se dua ta lëndoj edhe i kam pa. Do që të dy jeni lënduar, do me thënë kur ndodhi... A i momenti i krevatit, ti ke ndenjur gjatë në tualet? Vetëm mund t'a imaginojmë se sa e prekur ke qënë, Romeo gjithashtu ka qënë duke dëtuar. Ishte shumë e rëndë për mua Ledion të thonë që... S'të besoj dot. S'të besoj ma, dhe më thënë, por këshu është. Romeo, ku u thye besimi ytë ndaj Heidit? Ledion, në njerë... Duke o munduar, mos lëndosh të tjerët, në njëre shkon veten duke lënduar veten. Unë kam shumë të vështirë që të flasë, së mos për Heidin, sepse është njeri unë mi dashu që... Unë kam të brënda... është njeri unë vetëm që unë mund të flasë të brënda. Për mua shumë e vështirë. Për mua shumë e vështirë. Dhe... Këtu ka kamera nga dopë... Nuk duhej që këtë vajzë, nuk e thënë... Ta vrasë me fjalet që nëzirë nga goja... Por... Në momentet e para që... Unë kam... Kam pas konflikt me Heidin, ka qenë tek te butoni, tek lëja me buton, dhe unë nuk marrë, unë bëj pyetje, nuk marrë përgjigje, dhe kjo gjëja unë mërzit. Jo, nuk është aty, sepse unë përgjigjet i merë, të mbaroj, i merë, edhe nuk më beson, sepse... Të lutem, po nuk të besoj, sepse ti e di që mua kjo gjëja unë mërzit. Unë nuk mund të kem kur dyshim tek njeriu i zemrës që ti po më vëzhgon mua. Unë nuk mund të kem dyshim dhe njeri u zemrës që ti po më... Qa po bëm, po më lufton, po më vëzhgon? Unë nuk e dyshoj të ola. Nuk e dyshoj asë e mendoj.
Ose mendoj, as do e mendoj kur, ola, ever, zdoth. Zdoth. Të vitet të pyes, mund të ketë forma tjera. Mund të ketë forma tjera, a je okej, a jemi okej në të dy, po. A po të vëzhgojnë ty? Po të vëzhgojnë ty, do të sulmojnë ty? Ate po luan mbrojtje, unë që nga mësulm. Me ke marrë kështu, okej. Dhe kur diskutojmë një gjë, mbyllim një gjë, hapet prap, bie prap grop. Okej, ngrihet, ngrihen prap. Unë mendoj se çdo gjë është okej, ova. Unë mendoj se çdo gjë është okej, deri në momentin që nga hiçi. Domethën, ti që te butoni nuk e ndryshu fare i soi. Sigurisht kam ndryshuar. Po atëherë? Si po atëherë? Po ti të sjell prap në mendje. Po jo, nuk ti sjell, nëse ke ndryshu, ke ndryshu. Çe, nuk është se po e shpikun që ke ndryshu. Po ti nuk është lojë, më. Nuk është lojë pras për mua. Po, pra, nuk është lojë. Nuk është lojë. Dhe kur mi sjell në mendje disa gjëra që unë i kam hedhur, nuk i ke hedhur pra se nëse i ke. E ka ti çapo kërkon tani? Do të thjesht të më gjesh ato gjërat, a janë aty, as janë aty? Do thjesht i gjesh, a janë aty, ti xjerrësh prap ose ti lësh ti shtysh më poshtë, pse valla? Gjërat janë shumë thjeshta. Ne i komplikojmë. Gjërat janë thjeshta, mu. O, më do, kaq është. Analizat pasaj, unë po dyshoj të ty se vëzhgimi, se sulmi, s'po bën si fokusuar të mua, ti e në plan të parë, mu. Qa fokusit të bëjmë, mu? S'kam fokus të arsi bën tjetër. Jem plan parë, më, fokus akoma, që fokusi? Romeo, te klipi, ishte edhe një pjesë që Egla të sugjeronte që mbase sjellja jote Karshi, Heidit është pak sa, nuk do doja të thoja agresive, po është pak e fortë. Dhe mbase ajo ka nevoj për një përqafim, ka nevoj për... Dhe unë nuk ja përqafime. Jo, po them ato që tha Egla në klip, do me thëmë, si e shikon këtë gjënë, sepse e pena ato momente kur nuk po kuptosh edhe ike me një lojë tërsëllëme, mbyllet derën nga mbrapa, pra e shoj që i e shumë i ngarkuar. Po, sepse Egla nuk e di, më, Egla nuk e di. Egla nuk e di që kjo kur ma thot atë gjënë, unë mundojmë 10.000 që ta këthejnë shaka dhe më thot jo është serios, hajde ta diskutojmë seriozisht. Sepse ti nuk e pranon që i ke ndryshu dhe më duket si kur po jam ndrysh... budala që unë. Po që kam ndryshuar e zhjetjetet dhe po të luftoj të zhjetjetet, mërë. Po mirë pra ti, hajde më thua i ke ndryshu, po se përsa ashtu ma thua, se ashtu ma thua, ashtu ma thua. Mirë, ta them ashtu, okej, ashtu ma thua, ta them ashtu. Dhe më duket si kur e thua nga iqi, nga iqi. Më duket si kur e thua nga iqi. Se s'kam ndryshuar. Ti ke dyshime tek mua, kupton apo jo? Unë jo tek ty. Ti ke te unë. Ti ke dyshime tek mua. Unë jo tek ty. Unë i kam të... Unë po pra, kam të Romeo, ti po, tek pjesa e krevatit, po? Je ti që thua unë s'të besoj më. Sepse... Po, si përgjigje që Heidi thot... Sepse hap shpesh atë më betë. Shpesh, nuk është shpesh. E kuptoj, po nëse ti si thua që s'të besoj më, do të thot që krizë... E sa për 5 herë për 2 javë, më. E sa për 5 herë 2 javë, më. Okej, ke drejtë, mirë, vazhdo. Shkolle Dion, unë e kam shumë... E kam shumë të vështirë komunikimi këtu në shtëpi, komunikimi dhe në këtë moment tani. Se kjo gjëja këtu nuk është lojë, nuk është lojë edhe... Unë e di... Unë e di që ka... Që ka kamera edhe nuk do doja kur që ti isha shkaku që kjo goca të qante. Asu, nuk doja prit, por, prit, më litë maroj. Më litë maroj. Dhe e vetëm arsye që unë dijem keq këtu në shtëpi. Unë do të mbyll zyrtarisht televotimin për liderin. Dhe vetëm pas pak do t'ju them se kë mendon publiku që të jetë lideri i asaj shtëpie. Më mbyll një lider me shtëpin, dhe pashtu më mbyll një lidhjen me studion, ndërkohë që presim për pak çaste publicitet dhe rikthehemi sërish. Presim zarfin. Unë nuk kam dhe një zë që të trëmbo. Jo, nuk e ke zemra ime, se ke zemra ime, po jemi bëjë që kësi...
Kështu, me hije. Si kemi një si këshu më këto. Si një se këldi, ashtu. Si që kemi. Atëhere, publiku ka vendosur që lideri i kësa jave do të jetë Jetë Miri. Urime Jetë Mirë. Atëre, Jetë Mirë. Po, le bjo. Të lutem të vish me mua në dhomën e surprizave. Dorim pa ngren. Ima e që isha dhe të hamë që mirë. Okej. Po, le dion. Detyra jote e parë si lider i shtëpis është që t'i ndash banorët në çifte. Po. Duhet të dish që nga momenti që ndahen në çifte, ne do të hapim një televotim i cili do të jetë i vlefshëm deri të shtunën dhe do të votohet në çift. Pra kur fiton njëri, fiton edhe tjetri. Deri të shtunën ne do të shpëtojmë 7 çifte. Çifti i fundit që ngel do të përballet me njëri tjetrin në televotim kok më kok për të martën e ardhshme. Ki parasysh që nëse vota i shkon njërit, automatikisht shpëton edhe tjetri, kështu funksionojnë çiftet. Fotografinë tënde mund ta vendosësh tek lideri në tabelën që ke përballë. Si foto burgu kjo. E, ishte pak ashtu. Po, pra po. E vurar edhe unë, thash. Tani që po e shoh dhe unë. Si gavrosh, do po, thoje. Po, pra, tamam, si fotoburgu. Atëhere. E kisha atë revoltën. Paralelisht me mënyrën se si i vendos, çiftet mund të jenë edhe dy djem edhe dy vajza bashkë, nuk ka të bëj. Po. Paralelisht me mënyrën se si i vendos, do dua edhe të më shpjegosh arsyetimin sepse me aq sa mundesh. Shiko, unë nuk do e shoh fare nga ana e televotimit këtë gjë, po unë do ndihmoj në përmjet çiftëzimit të banorve që ata të fillojnë dhe të diskutojnë me njëri tjetrin, të mësojnë nga njëri tjetri, të dëgjojnë njëri tjetrin, edhe do bëj, kam atë dëshirin që të vendos kundërshtarët në loj me njëri tjetrin çifte. Dakord. Që të paktën t'i japin mundësi njëri tjetrit për t'u njohur, gjë që s'din t'a bëjmë në format tjera. Faleminderit juve që më dhatë, faleminderit publiku që më dhatë të mundësi. Faleminderit. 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 Faleminderit publiku që më dhatë të mundësi. Atëre, çifti i parë do të jetë i përbër nga Egla dhe Ilnisa. Egla dhe Ilnisa që të njihen thua, nuk njihen mjaftueshëm? Jo, duhet gjejnë forma komunikimi, duhet të përballen, janë të dyja intelektuale, i përkasin dyja botës së medias. Le të shohim mirë basketesën në çift mes tyre. Okej. Okay. E dyta. Atëre, do vë vesën me Julin. Vesa dhe Juli. Po. Çifti i dytë. Vesën me Julin për arsye? Vesa është shumë vajzë e besës, e nisa me Besa. Aha. Edhe është vajzë shumë objektive, është shumë eritur, është shpirti lirë, edhe mendoj se do e zbusi këtë mëndësine agresive të lojës që Juli ka dhe zhvillon. Kuptoj, po.
Ki parasysh jetë mirë që pavarësisht se do të shkojnë në televotim bashk, po. Nuk është se detyrimisht do të shpenzojnë kohë me njëri tjetrin, ë? Patjetër, patjetër. Jo, që ta kesh këtë parasysh, pra nuk është se do të flejnë bashk apo E kam qartë. Okej. Okay. Mendoj që gjithsesi do i shërbej disi. Do ken një arsye, thua, për sa kohë do varen nga njëri tjetri, do ket një arsye më shumë për të po qëndruar, dakord. Po vë Romeon me Bardhin. Për shkak dua t'i dëgjoj të bashkë bisedojnë, kanë të dy për të thëmë për njëri tjetrin, nuk kanë qënë korekt në loj me lëvizjet që unë kam parë, ndoshta do ju bëj mirë të dyve të bashkë bisedojnë edhe të provojnë të ndërtojnë një raport ku argumenti që Bardhi e ka shumë të fort, do ndimon të Romeon të kupton të se si mundet me tonë e të ulta të ndërtojnë një bised konstruktive. Okej. Okay. Pra ti po merë dy të rinjë të cilët teorikisht të dy do duhet të prirëshin nga testosteroni, njëri prirët më shumë, thua ti, tjerë të rjetëri më pak dhe duhet të ndimoj njëri tjetërin, oke. Okay. Po. Qifti i 4, apo jo? Po. Po zgjedh qiftin e 4, edhe po vë këta dy kingat këtu, shpresoj që... Rike dhe... Meritoni. Meritoni. Për arsye... Ka një konflikt, për mendimin tim këta të dy duhet thjesht të ndërtojnë ura komunikimi, duhet bisedojnë, duhet bashkëbisedojnë, kërcënojnë, diskutojnë etj. Po për mendimin tim këta janë dy shpirtrat pastër që thjesht duhet të ulin krenarin edhe të fillojnë të diskutojnë me njëri tjetrin. Pra, në një kuptim përveç Julit dhe Vesës dhe Romeos dhe Bardit, që nuk kanë një konflikt të hapur brenda shtëpisë, në rastin e Eglës dhe Ilnisës dhe Rikës dhe Meritoni, ti ke zgjedhur të bësh çift njerëz të cilët janë në konflikte të hapura me njëri tjetrin, apo jo? Po. Okay. Unë mendoj që kjo do t'i maturoj më shumë të dy, do t'i rrisi të dy dhe nëse ata janë të rritur mjaftueshëm, duhet bashkëbisedojmë për hir të publikut që të mos të shkojnë në televotim. Qartë. I pesti çift. I pesti çift. I pesti çift. I pesti çift është Roza edhe Heidi. Roza dhe Heidi? Po. Okej, okay, për arsye? Janë të dyja femra shumë të zgjuara, ambicioze, profesioniste në mënyrën se si e mendojnë. Janë dy botë të gjalla, Heidi është një realitet që vinë nga Italia, Roza është një realitet Tirane, kanë të dyja bagazh, do më pëlqente që ti shikoja të dyja të ndërtonin edhe të zhvillonin bashkëbisedime dhe këtë t'ja shisnin pastaj publikut shqiptar. Okej. I gjashti? I gjashti. Ka ngelur Eriola, Lediona, Silvi... Do vë Julien. Julia me? Eriolën. Eriolën. Janë të dyja goca të qeta, din bashkëbisedojnë, din të ndërtojnë, mendoj se kanë eksperienca për të shitur të dyja. Pastaj do thoja Francin dhe Sarën, i dua fort të dyja këto vajza, vin nga jashtë, kanë një eksperiencë ndryshe, kanë shumë dëshirë të flasin, të tregojnë, të sqarojnë, ato kanë bërë eksperiencat forta, edhe do ishte mirë që ne t'i dëgjonim, sepse në fund mendoj që eksperienca që shitet në Big Brother mund të shërbej shumë të tjerëve, dhe këto vajza kanë histori shumë të bukura për të dëgjuar. Dhe në fund ngelëm me Silvin dhe Ledionën, të cilët janë bashkë për... Ata mund të qëndrojnë shumë mirë bashkë me njëri tjetrin, mund të bashkëbisedojnë, mund të diskutojnë, edhe mund të fillojnë dhe ta njohin njëri tjetrin më thellë. Jetë mirë, kë shikon ti çiftin më të rrezikuar nga këta 8 çifte që kemi në tabelë, me vendosjen që vetë ti bëre? Sinqerisht, nuk e kam një ide për këtë. Do ishte një pyetje që mund të ta bëj të shtunën në bazë. Po, ndoshta. Të shikoj, domethënë të shikoj këtë pjesën se si ata do sillen me njëri tjetrin, se si do jetë vazhdimësia në lojë, se si do jetë, nëse ata janë zgjuar mjaftueshëm, qëndrojnë bashkarisht, krijojnë, diskutojnë, debatojnë, pastaj ngelet publikut kjo, kështu që
është në duart e tyre të shpalosin veten edhe të shfaqen para publikut në formën më të mirat mundshme, të paktën të tregojnë që kanë vlera. Faleminderit, jetë mirë. Në këto çaste unë do të hap zyrtarisht televotimin. Ju kujtoj edhe një herë se do të votohet deri të shtunën në të gjitha mënyrat tona të votimit dhe përveç jetë mirit i cili është lider dhe është imun, të gjitha çiftet, të teta çiftet votohen. Mënyra se si votohet është për shembull në njërin nga çiftet mjaft të dërgohet emri i njërit dhe automatikisht përfiton edhe tjetri dhe kështu me radhë. Pra, nuk është e thënë të shkruen të dyja emrat. Mjaft të shkruhet vetëm njëri. Në rastin e Ilnisës dhe Eglës, për shembull, mund të shkruhet emri i Eglës, përfiton dhe Ilnisa. Dhe Anasjeltas, shkruhet emri i Ilnisës, përfiton edhe Egla. Ditën e shtunë do të shpallim 7 çiftet që do të vazhdojnë garën, ndërkohë që çifti më pak i preferuar nga publiku do të shkojë në një televotim ball për ball dhe të martën e ardhshme njëri prej tyre do të lërë shtëpinë. Mos harroni çdo ditë në orën 20 Big Brother Radio në Top Albania Radio dhe mos harroni gjithashtu që nëse do të ishte e thjeshtë do e bënin të gjithë. Shihemi të shtunën në orën 21. Natën e mirë dhe paçi fat.